Të dashur miq, mirëmbrëma, ja ku takojmë edhe sot në këtë emision special të drejt për të vazhduar rrugtimin ton. Dhe sot në këtë studio do të flasim me Hoxhën Muhamed Dërmaku, i cili është me ne në studio. Hoxhë, mirë se vjen. Mirë se vjen, faleminderit. Ndërkohë do të kemi edhe telefonues të ndryshëm, korrespondentë të ndryshëm me të cilët do të flasim gjatë këtij emisioni, ndërsa si temë kryesore do të jetë çështja e virusit Korona, por edhe reflektimi që ka bërë pra ky virus COVID-19 në jetën e njerëzve kudo në botë. Para se të fillojmë bisedën këtu në studio, do të ndjekim së bashku një material i cili flet për reflektimin e COVID-19 në botë në fushat të ndryshme. Ndjekim së bashku materialin. A reflektoj COVID-19 në jetën e njerëzve? Nuk ka kaluar kohë e gjatë që prej kur në një provincë të quajtur Wuhan në Kinë u zbulua dhe u përhap me të madhe një virusi ashtu quajtur Korona ose COVID-19. Me përhapjen e këtij virusi në të gjithë botën, globi ynë u shndrua në një planet të heshtur ku banorët e tij u mbyllën në shtëpitë e tyre si mas mbrojtëse ndaj parandalimit të përhapjes së virusit. Shumë prej shteteve në të cilat ky virus mori për masa të mëdha, strukturat organizative të tyre morën masa të përgjithshme për të bllokuar sadopak lëvizjen e shumt të qytetarëve. Padyshim se këto masa, përveç anës së tyre pozitive, patën edhe efektet e tyre anësore. Njëra ndër to ishte edhe vështirësimi i paraqitjes së njerëzve në vendin e punës së tyre, ku shumë qytetarë u detyruan të ndërpritnin punën e tyre, përveç atyre që ishin të nevojshëm të vazhdonin si punëtorët e shëndetësisë, mjekët, punëtorët medicinal, policët, gazetarët, operatorët e ndryshëm dhe shumë struktura të tjera, ndërto edhe disa prej atyre organizatave, e sidomos në vendin tonë. Kur në media u shfaq lajmi për një virus të tmerrshëm, nuk mund të thuhej me siguri se cili do të ishte trajtimi mjekësor më i përshtatshëm. Për të menaxhuar përhapjen e virusit, autoritetet kineze morën masa ekstreme izolimi. Në këtë kohë, u ndërprej komunikimi ajror dhe transportet nga Kina në pjesët e tjera të botës. Në tregjet ndërkombëtare u reflektua menjëherë kjo ndërprerje. Tregtia me Kinën u ndalua e po kështu hyri në një aks të ri, prodhimi dhe shumë aktivitete tregtare të pjesës tjetër të botës, të cilat në kushtet e një ekonomie globale dhe konkurruese, marrëdhënien tregtare me shtetin e largët të Kinës e kishin të afërt. Efekti në ekonomi do të jetë afatgjatë, sepse bizneset e ndikuara nga ky bllokim kanë patur pasoja, vonesa, ndërprerje të prodhimit e të tjera. Kompani të vogla në vende të ndryshme kanë falimentuar sepse nuk mund të përballonin aktivitet të bllokuar dhe tendenca për të gjetur furnitor të rinj, por më të shtrenjtë është përsëri një kosto shtesë për konsumatorin final. Ky është ndikimi i parë i COVID-19. Në përgjithësi, ekonomia botërore është gjunjëzuar lehtë dhe shpejt nga koronavirusi. Por, si ka ndryshuar jeta këto ditë? Njerëzit po qëndrojnë më gjatë me familjarët, duke u thelluar në ndjesi të cilat koha e gjatë i favorizon. Prej kohësh ka qenë shqetësuese norma e ulët e lindjeve në vendet e zhvilluara. Tani, konsumi është më i organizuar. Ai përqendrohet te ushqimet dhe produktet që përdoren në shtëpi. Duket e natyrshme që sot njerëzit të mos blejnë veshje të reja dhe këpucë. Në shtëpi mund të rrihet edhe me rroba të thjeshta e çorape, por edhe me pijame. Askujt nuk intereson më se si dukesh dhe çfarë ke veshur. Për të shtyr orët, njerëzit janë rikthyer leximit dhe ndonjë pasioni të harruar. Ndërsa ritmi i jetës ndryshon, jeta qetësohet, mendimet kthjellohen. Brenda shtëpive, njerëzit pastrojnë, sistemojnë, gatuajnë. Ndërsa njerëzit nuk dalin dot, por kanë nevojë të blejnë diçka, biznesi online lulëzon. Teknologjia është revolucioni i epokës ku jetojmë, por si pasojë e evolucionit, konkurenca e saj me aktivitetet tregtare në terren ishte e vështirë. Sot në izolim, për botën online dhe shefat e saj, gjithçka është më e lehtë. Kjo që përshkruhet për njerëzit, natyrisht vlen për një pjesë të tyre. Ata që janë mësuar të udhëtojnë shumë, ta mbështesin lumturinë e tyre tek jeta sociale aktive, tek shumë takime dhe shumë lëvizje, ata sigurisht e kanë më të vështirë. Ndërsa njerëzit
burimi i çdo aktiviteti në botë ka ndryshuar sjelljen, gjithçka tjetër ka ndryshuar. Tregu i bursës ka ndryshuar sjellje, aksionet bien, madje shpesh thuhet se ndoshta bursa nuk qen ka më një tregues real i ekonomisë, ndërsa kompanitë nuk furnizojnë dhe as nuk furnizojnë dot për shkak të ndërprerjes së transportit. Linjat ajrore, detare, hekurudhore kanë ndërprer më së shumti aktivitetin e tyre. Këto industri do të vuajnë kosto të larta të këtij izolimi. Ndërkohë që dikush bllokohet, të tjerët kanë sukses. Bota online merr këto ditë avantazh sepse ky stil jete i jep epërsinë monopolit. Në anën tjetër, pabarazia duket sikur po zvoglohet. Të gjithë infektohen njësoj, të gjithë duhet të rrinë në shtëpi njësoj. Ne po rrim në shtëpi. Zogjet kanë dalë të këndojnë, ajri po pastrohet, natyra po ngre kokën të cilën ja ulëm me ritmin ton të shfrenuar. Duket se bota nuk ka ndaluar ndonjëherë kaq shumë. Strategjitë e këputjes thonë, këpute që ta ndryshosh tërësisht. Me shumë mundësi, kur të dalim nga kjo botë e izoluar, bota nuk do t'jetë më ajo që e lam kur hym. Vazhdojmë tutje, pra hoxh, po kapemi edhe me atë që dëgjuam në fund. Bota më nuk do t'jetë sikurse ajo që e lam para kësaj gjendje. Si mendoni ju? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhamed wa ala alihi wa sahbihi ejma'in, amma ba'd. Realisht ndryshimet që ndodhen këto ditë në mënyrën e të jetuarit me domos do të lënë gjurmët e tyre në çdo qenie të gjallë. Mendoj e mos flasim tek njerëzit që edhe shuhen për logjikën, arsyeën, mendjen, reflektimin dhe meditimin që ata dinë të bëjnë në raste të caktuara, dhe në fakt edhe ky material i shtjelluar jashtëzakonisht bukur dhe me zërin e tij të këndshëm të urimit del se jep krah kësaj që po e themi, e që në fakt po e thonë shumë njerëz të mëdhenj, po e thonë shumë njerëz që janë edhe të mendimit e edhe të politikës, se bota pas virusit COVID-19 do të ketë tjetër shtrirje, në mos për t'i besuar në aspektet politike, geopolitike, që nuk jemi të thirrur që të flasim për këtë, të paktën asaj që e thash në fillim, njerëzit në mënyrën e tyre të jetuarit e bëjnë ndryshimin dhe ne jo rastësisht e kemi muajin e Ramazanit që Allahu do që në vetë një muaj ta kemi ndryshe edhe në mënyrën e të ushqyerit, edhe në kohët, edhe në qasjen, edhe në jetën në përgjithësi, e që ajo periudhë kohore prej 30 ditëve të jetë një shkollë, e cila do të reflektoj në jetën tonë, e që në fakt pra, ajo është një jetë krejtësisht normale, por edhe ndryshimet që janë në te janë rutinore të njofshme për njerëzit, më tohet që edhe ndryshimet të na mbajnë ne të gjallë për një vit deri në Ramazanin tjetër. E këtu tash kemi një ndryshim shumë më rrënjësor, ku jo një individ, jo një lagje ta themi ose një fshat, jo një vend banimi të caktuar, jo një krahinë të caktuar, por mbar globi për herë të parë, mendoj në histori të tij po ballafaqohet me diçka që është e tij, do t'i thoshte secili prej tyre. Ndoshta nuk i kemi përjetuar, por nga përshkrimi i historisë, lufta e parë dhe e dytë botërore kanë mund të jenë të përmasave të tilla, por megjithatë ka pasur popull që kanë mundur të ndihen se nuk janë të rrezikuar, qoftë se shtetet e tyre ndoshta nuk kanë pasur ndonjë cytje për të pas ndikimin e tyre në luftë, ose për të sulmuar nga të tjerët. Pra megjithatë mund të themi se nuk ka qenë barë globale, ndërkaq ky virus është me përmasa jashtëzakonisht gjëra, saqë nuk la shtëpi pa u futur, pra jo vetëm të një kom, por sikur duket dhe sikur një herë
e kanë nxjerrë të përbashkëtën e njerëzimit që e kemi gjithnjë, e që nuk kemi ditur se kemi menduar që ndoshta me ndryshimin e ngjyrave, racave, me ndryshimin e gjuhëve, me ndryshimin e kulturave, mentaliteteve, ndoshta ndryshojmë edhe në qasje dhe me të menduar, por realisht të gjithë jetën po e duakam, të gjithë rezistojmë për të mbetur gjallë. Dhe pra u përmend ndryshimet shumëta po ndodhin gjatë këtyre ditëve dhe reflektimi pritet të jetë më vonë, apo jo? Zakonshëm duhet të jeti më vonë shumë, natyrshëm, por ka gjëra që mund të reflektojnë që në momentet e para, të goditjes, mirë po ajo që është e zakonshme dhe që është e njohur ndër njerëzit, se sprova sa më e shkurt që të jetë kujtesa për të është më e shkurt. Pra, jo vetëm ky aspekt, të mos marr qasjen e psikologëve në këtë drejtim, por është edhe aspekti tjetër, sprova dhe sa më e thellë që përjetohet në shpirt, është po ashtu edhe me goditje dhe nuk harrohet. Ka nganjëherë jo vetëm sprova, çdo gjë që në jetë na bën që të kujtojmë diçka. Nganjëherë është një moment, një recitim i bukur, e lëm bresën e vet dhe të kujtohet gjithmonë. Nganjëherë një këngë që ke dëgjuar, një ilahi, një pjesë të Kuranit, në një vend të caktuar ta kujton gjithmonë atë vend kurdo që e dëgjon atë lexues ta zëm. Nganjëherë është era, një parfum ta zëm, një erë të këndshme, një aromë që ke ndirë ose ke përjetuar në një vend të caktuar, sikur çdo herë kur e ndjen po atë aromë të duket si je në po atë vend, edhe të kthen në nostalgji patjetër. Mirë po, duke pas parasysh se virusi korona fillimin e kishte të ngadalshëm, ardha e tij duke si vdekja në anije. Si vdekja në anije e themi pra jo sikur vdekja në aeroplan. Pra vdekja në aeroplan ndoshta do të ishte sipas ekspertëve vdekja më e lehtë sa i përket ta quajmë fatkeqësive që kanë të bëjnë me aksidente dhe të trafikut. Mirë po, në anije është më ndryshe sepse anija nuk fundoset për një herë, fillon të fundoset, fillon të preket prishja e saj dhe e shes se bregun e detit e ke shumë larg, sa kjo anije nuk të bën të shkosh deri tek caku, andaj edhe e përjeton më ngadalë. Kështu ishte edhe virusi. Ka qenë e shpejt e këtij virusi. E shpejt edhe jo shumë e shpejt, po e them këtë se prej muajit janar, për shembull, për çdo ditë lexonim se në Kinë është përhapur një sëmundje, një virus. Ditët e para as pak nuk u mor serioz. Unë e them prej muajit janar për vete po flas. Kur filluan që të shkruajnë mediat shqipe për këtë më tepër, pastaj çdo ditë më tepër vinin informata se si edhe aeroporti i Kinës, i Pekinit për shembull është boshatisur, rrugët që çojnë në aeroport që janë me shumë trase ishin të boshatisura që nuk ishte e zakonshme një gjë e tillë. Pastaj sa vinte edhe dilte virusi prej Kinës dhe arrinte në shtete të tjera deri kur preki Evropën me theks të veçantë Italinë, që ne si shqiptar me Italinë në mënyrë indirekte kemi prekin edhe si kosovar ta themi në këtë rast, por derisa vëllezërit tanë në Shqipëri, Italinë e kanë si vendin e tyre më të afërt për të dalë në Evropë, sikur që për ne, për kosovarët, është Zvicra e Gjermania, vendi ku janë gërbeqarët e tanë. Mjafton pra të shohësh në aeroportin Rinasit të Tiranës, pra që shumë linja brenda një dite janë nga qytetet të ndryshme të Italisë. Dhe kjo t'jep me kuptu se ka shumë popull shqiptar atje dhe prekjet me sëmundje nga atje do të ishin shumë të lehtë të transmetueshme në Shqipëri, e që në fakt çuditërisht deri më tani ndonse ata para neve u gjendën në këtë pandemi dhe filluan të paraqiteshin rastet e para, megjithatë nuk ishte, ose mund ta them, nuk është numri i madh as sa do të ishte rreziku i madh që ata të prekeshin derisa me Italinë janë shumë afër. Po. Dhe tashmë edhe ne po hyjmë në javën e dytë nga paraqitja e virusit COVID-19 në vendin tonë.
deri më tani janë 79 persona cilët kanë rezultuar pozitiv me këtë virus. Mirë po lajmi mirë është që pacientët po shkojnë drejt shërimit, madje njëri prej tyre tashmë është shëruar. Është kjo shpresë dhënëse? Sa i përket numrit, ne tashmë jemi në javën kritike në fakt. Edhe jemi në fund të kësaj jave, edhe në fillimin e tjetës, që në fakt edhe kjo javë që jemi në të edhe tjetër, e cila do të vjen ekspertët pritet piku në fakt i infektimeve të ndodh, dhe ne mos të harrojmë pra nga ky numër që kemi, shumica pra janë të ditëve të fundit, që i bie se në javën e parë, nëse nuk gabohem, ishin gjithsej 20 raste. Madje ishte një ditë kur nuk ishte asnjë rast, pra. Më pas filluan dhe ishte më të madhe. Mirë po ajo që është friksuese për ne, se ne mund t'i kemi të infektuarit brenda familjeve dhe të mos dim për ta, për faktin se analizat janë të ngadalshme, janë të pakta ato që ndodhin, krahasuar me nevojat që mund të jenë. Unë e kuptoj se edhe instituti kombëtar pra nuk mund të del për te lëkurës së tij, për te kapacitetet pra që ka. Megjithatë mund të themi se ndoshta identifikimi sa më i hershëm i rasteve do të ishte shumë më i favorshëm për të parandaluar. Në fakt ne nëse do t'i qasimi shifrave nga vendet që janë më të goditura në këtë drejtim dhe numri i vdekjeve, respektivisht edhe i të shëruarve që kanë ndodhur në ato vende, shpresa është më madhe që tek ne nuk do të jetë shumë fatal përdesa moshën mesatare të popullit e kemi të re. Është pra një fatmirësi pra, edhe kjo do të bëjë që të smuarit ose të prekurit tek ne do të jenë më rezistent inshallah në këtë çështje, përderisa mosha mesatare në ato vende ishte, pra Italia në këtë rast, ishte më goditur nga vetë virusi, por edhe mosha ishte ajo që nuk e përballoi lehtë. Kështu që shpresë çdo herë kemi, shpresa ekziston dhe optimizmi është shumë i madh, aq më tepër për diçka që nuk e kemi në dorë. Gjithmonë bujar duhet kur të përballemi me fatkeqësi të shohim se apo na vjen nga njeriu apo nga Zoti. Në kuptimin kur e themi nga njeriu apo nga Zoti, këtë duhet ta bëjmë dallimin se e di se kohëve të fundit po paraqiten shumë edhe mendimtar edhe njerëz të mençur shumë se nëse diçka e ka shkaktuar njeriu, ajo nuk është nga Zoti. Absolutisht qasja fetare është se wa ma ramejte idh ramejte walakin Allah rama, edhe kur ti ke gjuajtur nuk gjuajshe ti, por Allahu ishte ai që gjuante pra me dorën tënde. Kjo është një fakt që ne çdo veprim duhet ta lexojmë prej këtij prizmi, edhe nëse nesër na del në pas se faktori njeri, faktori institut, faktori shkencë, faktori laborator, faktori shtet do të ishte ai që shkaktoi këtë virus, ne do të themi se faktori krijues, faktori Allah është ai i cili lejoi përhapjen e këtij virusi, po të mos donte ai dhe të mos do të pengonte, nuk do të lejonte përhapjen e tij nëpër masa të gjera. Pra kjo është një sprovë që duhet ta mirëpresim në kuptimin pozitiv të fjalës mirëpresim nga Allahu xhalla shanuhu, dhe si e tillë pra kjo ne na bën që të jemi gjithmonë më optimist nga ajo që unë nisa ta thash më herët, pra që kur nuk është nga njeriu dhe ti nuk je me këtë hash në kuptim të drejtësisë, pra as nuk je obligim që ta padesësh, as nuk je i obliguar që të ruhesh nga dora e tij, nga gjuha e tij e tjera, këto tjerat janë më të lehta. Nga qielli çfarëdo që vjen, ne vetëm duhet të themi mirë se vjen. Shiu, breshri, bora, nxehti, vapa, të gjitha këto fenomene që nganjëherë janë të mjaftueshme, janë të masave të nevojshme, e nganjëherë mund të jenë të tepërta që ne na prishin rendin ton, bujësinë ton, qefet tona, e të tjera pra nuk jemi që mund të shtyjmë. Po, dhe rrjedhimisht po kalojmë te çështja
e meditimit, ajo që kam intereson të dëgjoj për jush, gjithashtu pra çështja e meditimit, për çfarë duhet të mendojnë njerëzit gjatë këtyre ditëve? Është fare e lehtë, kjo na ka mundësu që të kemi një jetë shumë më të ngadalshme, pa dinamik, pa obligimet e përditshmërisë, sepse njerëzit në këtë periudhë të kohës, po flas në përgjithësi, në shekullin 21, janë më të ngarkuar se më parë. Njerëzit edhe në shekullin 20 ishin më dinamik se në shekujt e mëhershëm. Në vend se me zhvillimin e teknologjisë dhe me zhvillimin gjithë shkafit që ka të bëjë me lehtësimin e kushteve të jetës për njeriu të ishte më i shtëpisë në atë rast, më i jetës komode. Në fakt ne e shohim edhe për këtë nuk duhet të filozofojmë shumë, mjafton të nisim nga vetja, të shohim jetën tonë dhe të etërve tanë, pra ne kemi një jetë shumë më dinamike, koha më shpejt na shkon. Më pak punë dhe rezultate realizojmë e tjera, pra kjo e bën që ne e kemi një shans shumë të veçantë që mbyllja jonë e detyrueshme në një stinë jo të ndejës. Pra ne arritëm që këtë periudhë kohore ta kemi në përfundimin e sinës së dimrit dhe fillimin e sinës së pranverës, ku zakonisht njerëzit kanë entuziazmin e tyre për të punuar, për të dallnuar, për të sidomos nga fusha e ndërtimtarisë fillojnë punimet e tjera. Në fakt bujqësia gjithashtu, pra për bujqësinë megjithatë akoma nuk është ai piku i punës, kanë filluar nga pak disa përgatitje, por është muaj tjetër dhe muaj prill dhe maj, pra që i presin më shumë me bujqësit me ëndje të punojnë, ata që kanë mbetur, se edhe këtu kemi atë pika të lashe. Megjithatë, pra punët që ne sot i kemi kanë një dinamik që pushimet e tilla mund të na sjellin një mundësi të mirë për të reflektuar në jetë. Se çka ne duhet të reflektojmë më tepër, është së pari të kuptojmë se sot më shumë se kur më parë, njerëzit teist dhe ateist e kanë shansin të binden në ekzistimin e një fuqie të mbinatyrshme dhe me emrat e tyre që ata i vendosin kësaj fuqie, do të tregojnë për gjallërinë e saj, do të tregojnë për jetën e saj e jo për një natyrë të vdekur, dhe kjo na bën që të gjithë në mënyrat të tona të bindemi wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Në çdo gjë, madje në çdo gjë ka argument të mjaftueshëm që Allahu është një. Allahu ekziston dhe është një i vetëm. Andaj nuk duhet këtu asnjëherë të ngurojmë as të paraqitemi për hir të askujt ndryshe përpos si besimtar, sepse besimtarët tani edhe më tepër janë të lidhur dhe janë të bindur në këtë fuqi, e cila i ka mposhtur edhe superfuqit, edhe shkencëtarët, edhe laborantët më të sofistikuar në kuptimin edhe të dijes edhe të përgatitjeve. Pra ne sot e pam një natë një lajm që nuk ishte i konfirmuar mirë, që ndoshta ndonjë mjek në Irak atje ka zbuluar një ilaç, pra njerëzit me padurim janë në gjendje ta përhapin atë lajm dhe tash sikur shihet se athu kush do të jetë heroi i zbulimit, kush do të jetë ai Nobeli që ndoshta sikur tashmë që kem çmimet ndërkombëtare Nobel për shumë fusha të caktuara, ndoshta zbuluesi e ka shansin që të emri i tij të zëvendësohet me emrin e Nobelit, për faktin se e gjithë bota me padurim është duke e pritur një gjë të tillë. Pra, megjithatë, Allahu është gjallë, Allahu është me ne dhe ne këtë duhet ta reflektojmë në pikë të parë. Pastaj ajo që duhet të reflektojmë se ky Zot ka vendosur në
kornizat e këtij kozmosi ka vendosur sistem të jetës. Atë sistem natyrshëm që në spikame ka vendosur njeriun, pra që planetet e tjera i nënshtrohen ose punojnë në të mirë dhe në interes të njerit ta quaj, jo pse ne jemi më të fuqishmit, por Allahu ashtu ka dashur. Jo pse ne jemi më të mirë, por ashtu Allahu ka dashur, që edhe dielli, edhe hëna, edhe gjithçka tjetër të jenë në shërbim tonë. Dhe në këtë rast e shohim se ne kemi nevojë për shtesë mbështetje nga ai që është i vetëm, por nga Allahu, e që me këtë dinamikën që përmenda më herët që e kishim, me jetën e përditshme ne sa shkonim e harronim atë. Sa dukej në fakt më thuaj edhe ti si njeri, si besimtar, pastaj edhe si profesionist, si gazetar, a ke pa më shumë paraqitje të ateizmit në vitet e 90-ta, pra po flas për moshën tënde e timen, apo në këto vitet ose në këtë dekadën e fundit. Pse? Sepse njerëzit filluan të mbështeteshin shumë në shkencën. Filluan të mbështeteshin shumë në arritjet asaj që vetë po bën njeriu, e që nuk jemi përçmues të saj, nuk jemi nënvlerësues të saj në asnjë formë, por asnjëherë ta zëvendësojmë diçka me Allahun ose Allahun me diçka tjetër. Pra, më duket se bota ka pasur shumë nevojë. Allahu e di më së miri, por sikur na fle në zemër që kjo heshtje e gjithë mbarshme është nevojë njerëzore që ta kishte dhe ta përjetonte në mënyrë të thellë, që sikur shumë psikolog e sikur shumë profesionist që e japin meditimin si mënyrë të reflektimit në jetë, pra edhe gjatë ditëve të rëndomta të punës, e të mos flasim në për vikende, të mos flasim në për pushime të ndryshme, tash kemi një shans që atë meditim me ne ta bëj edhe gjithçka tjetër. Një pejgamberi Allahut, Davudi a.s. ishte i mbështetur nga Allahu që kur ai bënte tesbih me të bënin edhe kodrat. Kjo duket e pa kapshme mirë, po sa bukur e tha urimin e atë reportazhin e tij, atë materialin që kishte përgatitur, ne po rrim në shtëpi ndërkaq zosht po këndojnë. Pra, në një mënyrë duket se gjithçka me këtë meditimin ton po solidarizohet. Gjithçka prej neve po kërkon që të dalemi, të meditojmë, të fitojmë nga rastit që ta njohim krijuesin e gjithësisë. Gjithçka pra me njeriun është në kuptim pozitiv të tij, e të mos e mendojmë që Allahu në një moment na ka braktisur, por kjo është mënyra se si ai e vendos alarmin mbi ne, ose mënyra se si ne mund të këndellemi, e që është më mirë dhe më afërt. Dhe e quani një alarm këtë? Patjetër. Alarm i madh. Alarm që sa me fat do të ishin njerëzit që ta kuptonin sa më shpejt. Që ky vërtet të arrinte qëllimin e tij, dhe sikur përmenda më herët, po të ishte ky alarm një ditor, ne do të ishim në gjendje të nesërmen të thurnim, shaka, këngë, poezi, humore e tjera, se si na ishte një ditë e zymt kur të gjithë u friksuam. Mirë po, është koha më e mirë që poetët këtë ditë të shkruajnë poezitë e tyre, është mirë që këtë ditë më së miri piktorët të pikturojnë pikturat e tyre. Është mirë që këtë ditë më shumë të njerëzit të reflektojnë për jetën, për planet e tyre, për familjen, për të ardhmen e tyre, për profesionin, për punën e tyre. Dhe janë njerëzit të vetëdijshëm për këtë, janë njerëzit të vetëdijshëm edhe për këtë pandemi që ka prekur pra gjithë globin, se çfarë u thot gjendja? Natyrshëm që akoma jo. Akoma jo. Sepse akoma mbështetja është në atë që ishte më e gjatë, që ishte mirëqenia. Mbështetja akoma është në atë që është bollëku.
Më leje ta them kështu. Gjithsa ne akoma kemi hambarët e mbushura, nuk do thot ne, unë dhe ti. Por bota sot edhe dje, edhe nesër e deri në korrik, në qershor dhe korrik, habukën e vitit të kaluar nuk do ta ndjen mjaftueshëm këtë. Lajmi i keq nuk do të ishte kur ta kuptojmë se në depot e miellit nuk ka miell. Tek mullint ka radha të gjata. Kjo nuk është lajm i keq. Lajmi i keq është nëse ky virus do të godiste bujqësinë. Nëse do të na thuaj se rendimentet deri në këtë fazë që pritet të jenë nga gruri i vitit 2020 janë shumë të ulta, sepse fara nuk është zënë, nuk ka mbirë sa duhet, nuk kanë qenë kushtet e mira, është kalbur, e tjera, këto do të ishin sprovat e mëdha. Sepse ne që nga vera e vitit 2019 e dim saktë se si e kemi gjendjen në kuptimin e ushqimit në mbar globi po flas. Është e vërtetë që unë dhe ti nuk jem të përgatitur dhe nuk kem rezerva, por nëse unë jo fshiu im ka, nëse unë dhe fshiu im nuk kemi, atë në kuptim të shteteve fshin tonë kanë, dhe nuk është krizë për bukë, derisa ne thash me virusin ose pa virusin, ne po ham bukën që kem pasur ta hajmë dhe që ajo vetë gjendet në hambarët tona që nga vera e vitit të kaluar e shtetet më të zhvilluara din ta mbajnë edhe grurin e vitit 2018 e kanë akoma të deponuar dhe ka shtete që rezervat e tyre shtetërore për ushqim, për artikujt bazik për popujt e tyre i kanë për 2 vite. Kështu që ne këtu nuk e kemi problemin e kemi te ajo gjendja se pas kësaj, kur vërtet do të paraqiteshin krizat, e që ne në atë rast do të kemi edhe atë hutin më të madhe në për familje. Ne disa raste i kemi edhe tani, por akoma jeta nuk është, akoma nuk janë shënuar raste të shumta, të rendit tek psikiatrët, tek psikologët, e që do të ishte ndoshta një gjendje shumë normale në këtë fazë, aq më tepër duke ditur se shoqëria jonë nuk po di edhe shumë mirë ta plasoj edhe lajmin e hidhur. Po. Dhe hoxh, fjalët vetizolimi, mbyllja, karantina, largimi nga njerëzit. Pra janë këto shprehje që më së shumti dëgjojnë këto ditë dhe janë bërë të padëshirueshme. Si mendoni ju? Natyrshëm se njeriu në jetën e tij gjën më të shtrenjtë e ka lirinë. Po. Liria që do të ishte në rregull ndonjë natë i kushtohej vetëm këtij nocioni. Është gjëja që më së tepërmi flijohen njerëzit për te. Liria ka shumë përkufizime të thuhen për te, por edhe mund të jetë në shumë aspekte ekzistente dhe jo ekzistente. Nga njëherë njeriu është i lirë dhe nuk është i lirë. Është i lirë në një aspekt, nuk është i lirë në aspektin tjetër. Pse sëmundja është problem? Njerëzit sëmundjen e ke vrejtur se si ndonjë ish i sëmur, kur e viziton të sëmurin, çfarë i thot? Pyetjen e parë është, a ke dhimbje? Nëse ai thot jo, dhimbje nuk kam, mirë pra, elhamdulillah. Fillon biseda është më e relaksuar. Për çfarë bisedohet tash? Tash bisedohet vetëm për mundësinë e lëvizjes. Pra derisa nuk është dhimbja, atëherë liria menjëherë është pyetja e dytë që bëhet në atë rast se ajo është tashmë e kufizuar. Pse njerëzit pra e din veten të hendikepuar nëse e kanë një sëmundje, nëse çalojnë në diçka të caktuar? Kjo është liria. Dhe në rastet e caktuara është shumë interesante që liria ka ekzistuar, por koha nuk ka ekzistuar. Dhe sot pra ne qëndrojmë në shtëpi, për shumë kënd është rast i mirë që të pushoj. Për shumë kënd është rast i mirë që të lexoj. Për shumë kënd është rast i mirë që të avancohet. Për shumë kënd është rast i mirë edhe të reflektoj dhe të meditoj.
por ka të tjerë që këtë nuk e kanë hall, ose thjesht ju duket se ndoshta dita kur do të dalin për të pi macchiato përsëri është dita e madhe e Bajramit. Dita e gëzimit, dita e hares. Do të imagjinohet bujar, unë sot kur lexova në media lajmin e nënkryetarit të Gjilanit pasivi prej asaj ane, se kishte bërë vrejtje se kufizimi i lirisë së lëvizjes nuk ka qenë i qelluar, dhe tani ka povija këtu në studio vërejta se vërtet kishte pasur të drejtë. Për arsye se tash jeta prej orës 16 deri në orën 20. E pash se në Gjilan përkundër që nuk punojnë kafiterit, nuk punojnë vendet e relaksit, të rehabilitimit, të qëndrimit, të ndejës, të sportit e tjera. Ishte qarkullim? Shumë i jashtëzakonshëm. Mund të themi ndoshta sikur në ditët e verës kur i kemi gurbeçarët, kishte trafik të ngarkuar, sepse njerëzit çdo herë që i kufizon diçka, mendojnë se tash masi ai nuk mundet me dal i lirë prej orës 8 deri në orën 16, kufizimi siç është. Apo tani orën për orës 20 deri në orën 6 të mëngjesit. Sikur i duket që gjitha përgatitet ai duhet i bëj tash, dhe del ndoshta dhe shpenzon pa nevojë, blen artikuj pa nevojë, sepse mund të ketë dikush një fëmijë që ndoshta i kërkon një gjë shumë pa lidhje, por ai nuk mund ta bëjë këtë, dhe në mungesë të mundësisë për dalë, pra i mungon liria thjesht atë po dua ta them, ai tash edhe përgatitjet i bën më të mëdha dhe del ndoshta edhe nevojë pa nevojë, e që nëse do t'i llogaritshë pra lëvizjet e njerëzve ditë më parë, që ishin të shtrirë për gjatë 24 orëve, po i njëjti qytet duke i zbrazur, i heshtur, e tjera, për faktin se ai mund të dalë si në orën 8 të mëngjesit, ashtu edhe në orën 8 të mbrëmjes, aq më tepër kur ditët e para, pra edhe marketet punonin deri në orën 23. Kështu që liria është problemi esencial. Njerëzit nuk dojnë të jetojnë të kufizuar. Kjo liri e bëri po shumë është e natyrshme. Kjo liri, imagjinoje pra, ne nuk e kemi ajrin, oksigjenin të kufizuar, por në kuptimin e lëvizjes së lirë, krahasuar me vendet fqinje, në këtë rast. Unë dhe ti si Kosovar nuk mund të shkojmë në vendet të Evropës, qytetari i Shqipërisë, vëllau i ynë, shkon pa problem, për shkak se ai nuk ka masa të lirisë së lëvizjes në zonën Schengen. Edhe ne, përkundër bindjeve që i kishin shumë ekspert dhe shumë eksponent politik në Parlamentin e Kosovës, vetë shoqëria civile i bënte shumë presion që të ratifikohej marrëveshja për çështjen e pikave kufitare me Malin e Zi, vetëm edhe nëse ai do të ishte në disfavor tonin, vetëm që të arriheshin vizat. Cilat viza ne nuk i kishim edhe më parë, por kur të tjerët i kanë dhe ne nuk i kemi, fillojmë ta ndijmë atë kufizim dhe fillon të ndihesh i burgosur. Çfarë ka i burgosuri? I burgosuri nuk është që ka vendin ftohtë. I burgosuri nuk është që nuk ka ushqim. I burgosuri nuk është që rrahet çdo ditë. Ose në fakt fare nuk rrahet. I burgosuri thjesht çka i mungon atij? I mungon liria e lëvizjes, i mungon familja, por edhe ta kishte familjen brenda prap nuk është e mjaftueshme. Ai do të thoshte se unë do dal me punu. Pse me punu? Për të ushqyer, ja, e ke ushqimin. Nuk e do atë lloj ushqimi, por e don lirinë e lëvizjes. Dhe kështu është jeta me njerëzit në përgjithësi. E dëshirojnë këtë liri. Sa nxënësi na pyet dhe dëshiron që të mungoj ditën e mësimit. Ja të shumë. Sa shumë nxënësit gëzohen kur ti u arsyeton mungesat për cilat ata nuk mund të ofrojnë shumë ndoshta arsye. Por kur ju thuhet rrini në shtëpi dhe ju nuk do të mësoni më në bankat e shkollës, të betohen, është gjendje jashtëzakonisht alarmante nëse ne sot e mendojmë se viti 2019-2020, viti shkollor, ka përfunduar sa i përket takimit në bankat shkollore. Është shumë e prekshme edhe për mua si mësimdhënës.
edhe për ata si nxënës. Kur do ta kuptojmë nëse do të ishte një lajm i tillë, që një gjë e tillë mund të ndodhë. Pra njerëzit e don lirin, por jo atë lirin, e don lirin të mos kenë shkollë, por jo atë lirin që të mos avancohen e të mos zhvillohen. Por megjithatë, jeta e njerëzit është më e rëndësishme. Pra, këto rrethana, këto kufizime vijnë për të ruajtur jetën e njerëzit. Asësi, nuk duhet të drejtohet gishti ndaj askujt në kuptim negativ, sepse çdo kufizim që na vjen në këtë drejtim, na vjen nga njerëzit e mendimit të mirë, dëshirës për më të mirën për neve, dhe do të ishin në të mirën tonë. Tamam sikur lirit që ne ja kufizojmë fëmijëve. Ne fëmia 2 vjeçar, 3 vjeçar që ka nevojë të flej gjatë ditës. Rrallëherë është që ai e kërkon atë gjumë. Aq më tepër kur ndërpritet nga loja. Mirë po ne e kemi obligim si familjar, si prind të tij, që atë ndonjëherë ta marrim edhe me dhunë dhe ta qesim në gjumë. Pse? Sa ai nuk e di se ka nevojë për te. A të mençurit, të rriturit, ekspertët janë ata që e dinë se ai e ka këtë nevojë. Njëjtë është edhe me ushqimin, ose me përdorimin e barnave. Mund të ketë ose marrjen e injeksioneve, ajo bëhet shpesh herë me bërtime pjeskam me fëmijët, por nuk do të thotë se ne duhet ta lëjmë anash marrjen e terapisë kur dihet se shëndeti i tij është më i nevojshëm. Atëherë jeta e njerëzit nuk ka kurfar me dyshje këtu që është më me prioritet, dhe ne nuk guxojmë që njerëzit ju japim lirin e ata ta rrezikojnë veten dhe të tjerët. Që nuk kupton se njerëzit duhet ta kuptojnë qoftë kufizimin, qoftë edhe lirin për të dalur, ta kuptojnë drejt. Me do e mos, dhe duhet të reflektojnë. Dhe duhet ta marrin këtë mësim, se ky kufizim nuk po vije si rezultat i thirrjes së filanit apo fistekut, si rezultat që është ky kryeministër, po të ishte një tjetër do të na jepte liri më shumë, asesi jo. Përkundrazi, gjërat do të ishin njësoj, sepse këto nuk i ka vendosur një person, një individ për dikë, por këto janë në të mirë të njerëzimit. Por ne po bisedojmë për reflektimin që do ta marrë njeriu atëherë kur i mungon liria dhe ta çmoj lirien. Këtu është qëllimi. Reflektimi i kësaj që ne po duam të nxjerrim si mësim është që ne ta çmojmë lirin, që ne ta falenderojmë Allahun për lirin. Madje ne ta falenderojmë Allahun për një lloj tjetër të lirisë. Populli kosovar nuk e ka shumë të largët, po rinia që tash kanë 20 vjet, 21 vjet, një para do dite mbushëm 21 vjet nga data e bombardimit të NATO-s mbi forcat ushtarake serbe. Që do të thotë ne kemi sot gjenerata që janë burra, janë të martuar, janë prindër dhe që ata nuk dinë gjë për luftën. Por megjithatë nuk e kanë përjetuar. Nuk e kanë përjetuar këtë, po dua të them ata që i kanë 30 vjet e më tepër. I kanë të freskëta kujtimet për te. Sepse atje ankthi ka qenë më i madh. Ditët kanë qenë ato që kanë qenë mjaft të gjata, por ankthi ka qenë shumë i madh, dhe ne kemi pas një kufizim shumë më të egër se sa prej virusit. Sepse ka munguar edhe liria fizike. Ne tash nuk kem problem se dikush po vjen dhe po na ngasmon në për shtëpi. Ta shohësh antarin e familjes si barr mbi supe. Ta shohësh plakun se çfarë do të bëhet me te kur do të vije alarmi për të dalë prej shtëpisë, për shembull, forcat paramilitare bënin një gjë të tillë. Ta shohësh gruan, vajzën, rehen e të tjera, pra gra në shtëpi si njerëzit më të padëshiruar, sepse mund të vinë forcat po ashtu paramilitare ushtarake serbe dhe do të bëjnë përdhunime, sepse ato ndodhin. Ato i shehnim, ato vëreheshin, ato dëgjoheshin, ndonse nuk ishim në kohën e teknologjisë, nuk ishim Viber, nuk ishim WhatsApp, nuk ishim telefonat e mençura as të tjerë. Megjithatë, rastet dëgjoheshin sepse ishim afër njëri me tjetrin. Pra, në këto kohë duhet të reflektojmë edhe me falënderim. Po. Elhamdulillah që nuk jem bela me dikën.
Elhamdulillah që nuk je në të keqe me dikën. Elhamdulillah që nuk je i kufizuar sepse po duhet ti të ruhesh shpinën tënde prej një armiku ndash popullor e ndash individual të nëse je kapur me të përmegj dhe tash ti duhesh të mbyllesh e të izolohesh. Jo, po izolohem unë sepse po izolohesh ti, sepse po izolohemi të gjithë, sepse po izolohemi jo vetëm shqiptarët, por të gjitha kombet dhe popujt. Po, dhe megjithatë njerëzve nuk u duket, pra jo të gjithë, po disa njerëz nuk u duket edhe aq e mirë qëndrimi në shtëpi apo mbyllja, kalimi kohës vetëm në familje. Madje këto ditë kemi edhe raste të raportimeve për dhunë në familje, sikur nuk po arrin ta njohin veten antarët mesantarëve në familje. Po bujar, kjo është një problem tjetër, që ne raportet në përgjithësi nuk i kemi... Apo, hoq, do të kthehemi sërish te kjo çështje, por inkuadrojmë tani në linjë të drejtë për drejtë telefonike kemi profesorin Milazim Krasniqi me cilin do të bashkëbisedojmë. Profesor, si po dëgjohemi? Apo është shkaputur lidhja? Mirë, vazhdojmë hoq pra te çështja që e hapëm, pra çështja e familjes, qëndrimit në shtëpi. Raportet e njerëzve nuk janë në drejtimin e duhur edhe ato familjar. Pra, për disa njerëz këto kohë të izolimit janë shumë të mirësarme. Po flas sidomos për elitën intelektuale, për ndonjë politikan, për ndonjë afarist që ka të jetën e tij të angazhuar kështu me radhë. Megjithatë, janë disa njerëz që jetën e tyre në familje nuk e kanë të shijuar mjaftueshëm. Të mos them edhe nuk njihen mirë, burr e grua, sepse ata jetojnë me kode të caktuara, jetojnë me alarmin për punë, do të thotë me gjumin, me kohën, e duhur të caktuar, me ushqimin e gjëra të tjera, kur ata futen në biseda të lira, kur ata kanë disa orë njëri tjetrin përballë vetes, ata mund të fitojnë edhe përshtypje të reja, e cilat përshtypje ndoshta jo që nuk kanë mundur t'i dinë për njëri tjetrin, por nuk janë ballafaquar, ma thjesht i kanë tejkaluar me kohën. Lodhja e punës, angazhimi, orari i caktuar, dinamika e jetës dhe i ka bërë që edhe injorohen edhe mbulohen. Në kohë të këtilla, njerëzit janë në gjendje që më shumë të qëndrojnë njëri me tjetrin, me fëmijët e tyre, me familjarët e tyre dhe të shohin vërtet atë jetën e tyre të brendshme se si e kanë. Unë mendoj se një gjë e tillë për familjet muslimane është më pak e vërejtshme, për arsye se kur e them muslimane këtu po dua të them ato që po flas në nivel global, në shoqëritë perëndimore ky problem është më i theksuar. Për faktet që i përmenda sepse atje tek ne megjithatë punësimi i gruas nuk është në masa të larta. Pra ne kem plot gra në shtëpitë tona që nuk punojnë dhe pra jeta e tyre është familjare. Thjesht gratë tash këto ditë mund të kenë fat që i kanë jo vetëm të dieleve, po edhe të hënave dhe të martëve burrat e tyre në familje. Derisa në shumë familje të tjera kjo është një jetë shumë e pakëndshme për arsye se disa janë mësuar që ta quajë atë kafën e mëngjesit ta pinë me kolegun ose kolegen e punës. Dhe nuk është zëvendësim shumë adekuat familja. Më shumë komentojnë ngjarje sportive që i kanë ndjekur ditën e ndjeshme ose lajmet politike ose të tjera, se sa këto të njëjtat t'i bëj me antarin e familjes, me gruan apo me dikë tjetër. Kështu që vërtet kjo është sikur kur thuhet si oborret e njerëzve kur shkrihet bora. Të gjitha oborret kur ka borë janë të pastra, sepse të gjitha janë të bardha, të gjitha janë të bukura, por jo të gjitha do të jenë të tilla kur shkrihet bora dhe shihet se
si ka qenë gjendja e realiteti. Diku i del mirë sepse e ka punuar më herët, por disa të tjerë nuk e kanë të njëjtën. Po, dhe të shohim nëse tani e kemi profesorin. Po, regjia. Profesor, përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, që e boja që shje. Mirë, faleminderit. Si po kaloni këtë ditë në izolim, nëse mund ta quajmë kështu? Më thonë të vërtetën, tash më thonë të vërtetën, sa ku knoqa. Ku knoqa se i kom pasur të shkrime, kështu të halakata që s'ko mujtë, adin me u këthy, tash u këthy, po i rishikoj, po i redaktoj, po lexoj, e pasha zotin për marë. Pra kohën po jeni duke shfrytzuar mirë. Seriozisht, po thonë drejtën për shfrytzuar maksimum, se jo mirë, po në maksimum, sepse ty më zdalë, vetë me gjotë që po bëjnë, në fakt është edhe mbojtja ligjeratave. Po, keni fillu me mësimin online, si po ecë mësimi? Po, absolutisht, po edhe... Po shkon mirë? Po, shumë mirë, definitivisht shumë mirë. Po, dhe profesor, a mendoni se kjo është hapi mirë që nxënësve studentëve i është ofruar pra mundësia për të mbajtur mësimin online që të mos mbesin mbrapa për shkak të izolimit? Kjo është njëra nga gjërat e mira që janë bërë në këto kushte të vështira, që është e vërteta mënyrë jo modeste, po them, po i pari e kam fillu mësimin online për shkak në universitetin tonë, për shkak se ne kemi platformat e gatshme, ka 70 vjetë, ndoshta 10 vjetë, që secila gjenerate na ka platformën e vetë, në cilën e kena komunikimin gjithmonë online, dhe ne vetëm e kam transformu dhe kam fillu me bo. Pastaj edhe Ministria dhe Universiteti e kanë aktivizu platformën, bile që është e vërteta unë jam të majtë në platformën e vjetër ende mësimet, mësimi po shkon shumë mirë, përveç normalisht që i mungon interaktiviteti dhe i mungon ai sharmi i prezencës, i komunikimit, i ati disponimit, motivimit mirë, ato mungojnë, por në anën tjetër po bëj përpjekje të ta kompenzoj këtë me një motivim të tyre për punë, edhe përgjithsisht po shkon mirë. Po, dhe ky fakt tregon profesor se jeta ka ndryshuar gjatë kësaj periudhe, pra përveç se është ndalur mësimi, pra ndjekja e mësimit fizikisht, janë dalur së funksionuar edhe shumë veprimtarisht. Si e komentoni ju këtë? Unë jam duke bërë përpjekje për vete fillimisht që ta kuptoj dhe pastaj po bëj përpjekje që të hartoj një minimum një lloj esteje lidhur me këto ndryshime që janë provokuar me këtë dhe që në besoj do të kenë efekt largë vajtëse në jetën tonë, në mënyrën tonë të jetesës. Bile një term që kam përshtat, po e plasoj për herë të parë, dhe më thonë unë po besoj se tash e tutje do të jetojmë në periudhën që mund ta quajmë periudha post-covidizmit, post-covidizmit si alternim për periudhën e postmodernizmit. Pra deri tash kemi jetuar në një alternim periudhës moderniste edhe postmoderniste. Unë jam i bindur që e para modernizmi ka psu fiaskon finale. Ajo fiaskon morale ka psu me Auschwitzin edhe me tragedinë e luftës dytë botërore, por fiaskon kulturore po besoj që ka përjetu me pandeminë e COVID-19, dërsa postmodernizmi sigurisht është ma plural, është ma liberal, do të bashkëjetoj me periudhën e post-covidizmit. Jam i bindur që mënyra jone e jetesës do të ndryshojë, për shembull, do të mund të mbahet edhe mësimi në distancë, do të mund të mbahet në mbledhje në distancë, programe televizive si ky që po e bëjmë bashkë, do të mbahet në distancë, do të ndryshoj si ma gjitha gjasave raportet edhe në familje, do të ndryshoj raportin me konsumin, sepse shoqëritë tona janë shoqëri konsumeriste. Janë shoqëri, do të ndryshoj qëndrimin ndaj asaj që quhet hedonizëm, pra kënaqësia e jetës. Sepse njerëzit do të mësojnë të jetojnë në mënyrë më modeste, do të mësojnë të jetojnë me kufizime, dhe kjo unë besoj nëse shfrytëzohet mirë,
do të jetë, si më thonë, një lloj rilindjeje morale, ndoshta edhe kulturore e shoqërive, visma shoqërive perëndimore, që janë të ngulfatura nga hedonizmi, nga konsumerizmi, nga çmoralizimi, dhe gjitha këto, po them, nëse reflektohet dhe nëse ju gjinin alternativa, besoj që do të jetë fjala për një rilindje ose një ripërtëritje edhe morale edhe kulturore. Po, pra kjo nënkupton se tashmë është koha që t'japim një kuptim të ri jetës, apo jo? Unë jam i bindur që jeta po na e imponon këtë, se ne kemi qenë qasë të mençëm, po flasë si shoqëri, si civilizime, për arsye se vetë rrëshqitja në sferën e një hedonizmi të shfrenuar, një konsumerizmi të pakontrolluar, të një moralizimi ekstrem, tregon që njerëzimi nuk ka ditë me menaxhu me resurset edhe me pasionet edhe me fantazit e veta, por kjo pandemi po tregon që një virus i padukshëm, me këtë rast është më i fortë se krejt konstruksioni i këtyre civilizimeve që janë ndërtuar mbi koncepte që thashë të modernizmit, me idenë që njeriu është i fuqishëm, është i instancë në vetvete, është i pathyeshëm, zhvillimi është linear, është i pazhdukshëm, i pandalshëm. Krejt këtu i ka rënë për tokë një virus, dhe kjo jo vetëm në një shtet, fjala vjen jo vetëm në Kinë, po në Shtetet e Bashkuara dhe në Evropë dhe gjithandej, kështu që kjo do ta ndrojë mënyrën e jetës. Unë besoj që po hapet një kapitull i ri në të cilin po them modernizmi do të thonë fiasko edhe me idenë që ka luftuar besimet fetare, edhe ka kriju idenë që vetëm shkenca dhe vetëm arsyeja triumfojnë. Besoj që do të hapet një kapitull i ri për besimet fetare, vetëm për besimet universale, siç është Islami dhe Krishterimi, që kanë përhapje globale, dhe njerëzit do të fillojnë të kërkojnë përgjigje për streset, dilemat, hallet e veta, edhe tek librat e shajta dhe tek besimet fetare. Pra do të jetë, unë llogaris që do të jetë një ndryshim, ndoshta një lloj revolucioni i padukshëm në mendjet e njerëzve, por i cili me kohë do të krijojë shtratin e vet dhe njerëzimi vetëm sa do ta gjejë veten në një proces të ndryshimit. Po. Dhe profesor, do doja tani të na flisni pak për rrethanat e kësaj kohe, pasi që edhe jeni edhe ligjërues në fakultetin e filologjisë edhe në degën e gazetarisë. Na tregoni ju si profesionist, si e komentoni çështjen e raportimit të gazetarëve gjatë këtyre ditëve lidhur me COVID-19? Bojar, me thënë të vërtetën, unë gjithmonë jam krenar me gazetarët tonë që kanë dalë nga shkolla jonë, sepse ata tentojnë një nivel profesionalizmi të lartë, por edhe një etikë solide. Por për herë të parë, gazetaria në Kosovë lidhur me këtë raportim është për një mend shumë komunitare, shumë e përgjegjshme, është në përpjekje për të njoftuar qytetarët, për të edukuar qytetarët. Ideja ime thellë është që në këtë periudhë më shumë po vërehet në disiplinën e qytetarëve ndikimi i mediave sesa urdhat e institucioneve shëndetësore dhe shtetërore. Pra media në këtë aspekt, në këtë fatkeqësi, ka luajtur dhe po luan një rol të informues edhe edukues. Gjë që po them sinqerisht neve na bën mua personalisht më bën me undi krenar, po i shoh studentat e mi në klinikën infektive, në votrat e krizës, në pikat e karantinës, shkojnë me një, si më thonë, përgjegjësi edhe me një vendosmëri e cila sinqerisht po them i ka te i kalu parashikimet e mia. Unë gjithë e kam ditë që janë fëmijë të mirë të Kosovës, gjithë e kam ditë që janë me, si më thonë, vlerat të larta edhe intelektuale, por me këtë që kom pa veç mas tek disa prej televizioneve, si
si që ishte kanë të kalu dhe parashikimet e mia, kështu që gazetaria është pikë një mas mjekëve, infermierëve, sigurisht gazetaria është shtylla e tretë, se më thonë, e kësaj punë fantastike që po bëhet kundër pandemisë. Po, mirë, profesor, ne ju falenderojmë për këtë inkuadrim, shpresojmë që më vonë t'ju inkuadrojmë sërish edhe t'i prekim edhe disa çështje të tjera. Faleminderit, duja suksese. Këtu jam se s'kam ku shkoj. Faleminderit shumë. Hajde, natën. Po, e patëm pra profesorin Milazim Krasniqin, i cili preku disa çështje, hoqë ndër tjera shumë përmend se një shoqëri e konsumimit, pastaj çështja e modernizimit që ka pësu pra ndryshim. Jashtëzakonisht ishte në vi profa nderuar në këtë që ne u munduam që ta themi që nga fillimi i këtij emisioni, por natyrshëm një kalibër si profesor Milazimit do të ishte edhe më i thirrur për të elaboruar këtë. Në fakt edhe guximi im shkencor edhe mosha nuk më lejojnë që të nxjerrim në fakt edhe terminologjinë. Sigur e tha profesor Milazimi, pra si post-covidizmi, a do të quhet kështu apo do të jetë emër tjetër, nuk është më rëndësi, por vërtet pra ka prekur themelet e frymave filozofike të reja, të menduarit, të vepruarit e tjera, e që në fakt njerëzit kanë pasur nevojë për një shkundje të tillë, e cila shkundje në fakt nuk është duke ndodhur pas një tërmeti. Tërmetet kapin një popull, një vend të caktuar, dhe prej tij preket dikush, por edhe disa të tjerë në përreth mund të marrin mësimet e duhura. Një e sigurt që është edhe vdekja e antarit familjes dhe të afërmit, që ne pasi të shohim një të vdekur, një kufom, prekemi shumë më shumë se sa kur veç në mënyrë verbale në mënyrë, ose ta them jo verbale, por në mënyrë ndoshta imagjinare e mendojmë vdekjen ta quaj. Pra, kështu është kur gjërat preken më mirë. Dhe ky ndryshim pra në fakt nuk po i vjen botës si një imponim që mund ta ketë një superfuqi, sikur që ta zëm shtetet të caktuara kanë marrë përsipër që ta shembin komunizmin, pra me luftën e ftohtë e pastaj deri në ditët e sotme, ku plot shtete edhe me të drejtë ndërkombëtare kanë të drejtë të ndërhyjnë në popull dhe shtete të cilat mendojnë se janë të vetësishme dhe të pavarura dhe ato ushtrojnë atë që duan, por nëse aty preken të drejtat e njerëzit, sepse kartat ndërkombëtare për drejtat e njerëzit janë mbi kushtetutat e vendeve dhe aty ku vlerësohet se preken të drejtat e njerëzit, ku një shtet është totalitare kësaj, pra imponohen vlerat liberale demokratike kësaj. Kjo gjendja e tanishme pra nuk është se po e sjell një fuqi përballë një fuqie tjetër, por për momentin është e tërë bota, e turbuar, por e tërë bota është e trisht në këtë aspekt, dhe i madh e i vogël janë ballafaquar me këtë. Në fakt, frika ekziston prej të gjithëve, se në mos kjo po bëhet edhe me përmasa më të gjera se sa tani që i ka, si në viktima ashtu edhe në çështje të frikës. Për shembull, sot kishte një studim që e parashitte se ky virus mund të jetë i gjatë edhe për 1 vit e gjysmë. Pra, mund të jetë vera më e lirë në kuptimin se ky vetë virusi është nuk i qëndron temperatura të nxehta, por jo që zhduket, jo që vdes fare, jo që eliminohet, pra mund të na rikthehet përsëri me ftohje në kohës në vjesht e kësaj, por shikuar realisht, pra sikur ju që pyetet profesorin tash dhe të gjithë njerëzit që janë të lidhur me arsimin, qoftë atë para universitar, qoftë atë universitar,
Pra jemi pikrisht në ditët kur as shkollat e fillore, as të mesme, as të universitetit nuk janë në pushim dhe nuk është kohë që të mund të bëjmë diçka zëvendësime ose kompenzime të ditëve që i humbim tani. Kështu që të gjithë pra po mundohemi për mënyrat alternative të gjejmë fillimisht në çështje të ofrimit të mësimeve, të shpjegimeve. Çfarë nëse kjo gjendje zgjatet edhe më tepër, ne do të detyrohemi për shembull të shpikim me domos metodat edhe të vlerësimit që ato janë problem në vete. Kur e themi këtë, pastaj edhe certifikimin e tyre, nxjerrja e dëftesave, diplomimi i tyre, pastaj ciklet, ndryshimet kur një nxënës dëshiron të regjistruohet në shkollë të mesme, kur një shkollar i mesëm që ka përfunduar një maturë që lidhet në këtë drejtim me arsimin, me avancimin. Jo vetëm me arsim, por me arsimin që tash është e prekshme, por ndoshta pse jo edhe te shitblerjet. Normalisht mund të diskutojmë edhe më tej edhe për këtë pjesë, por tani kemi në lidhje të drejt për drejt doktor Naser Beqen, kryemjek i qendrës së testimit në Stuttgart të Gjermanisë. Doktor, si po dëgjohemi mirë? Unë po ju dëgjoj shumë mirë e ju nuk i di. Shumë mirë po dëgjoni edhe tek ne. Faleminderit. Si po kaloni, doktor, këtë ditë? Si po e përballojnë situatën qytetarët atje në Gjermani tani këtyre ditëve të fundit? Gjendja është latente e tensionuar. Java që kemi hyrë në te ose po shkojmë kamarimi i saj, do të thonë ka pru disa risi, të smurt janë më shumë kritik se sa që kanë qenë më herët. Para 3 ditë kemi posë vetëm 3 pacienta në stacion intensiv, mirë sot kemi 13 të intubuar, të cilët në respirator. Dhe ishta të shpjegoj këtë punë e respiratorit nuk është, më thonë, nuk është një high flow, që i jipët më shumë oksigjen, por respirator është kur pacienti nuk ka ndjenja dhe respiratori e merr funksionin e mushkërisë. Kjo është respirator me një formë, po. De facto, ne e presim pikun javën tjetër, do të arrihet ai far kombinacioni i infekciozitetit. Për fat të mirë në Gjermani po rritet dita ditës, apo? Patjetër, në Gjermani kemi një numër shumë të madh, de facto sot 5.000 janë më tepër se sa një ditë më herët. Domethënë mirë po në vikend kishim një rrëmje të madhe, po si pasojë asaj që testet nuk ishin bërë në ambulanca de facto edhe për atë. Dhe çfarë është metoda e testimit atje? Më do ka metoda, ajo metoda tradicionale, është bërë deri tash, mirë po fabrika Robert Bosch në Stuttgart ka arrit ta përvecoj se ta kompletoj një pajisje që diagnostifikon de facto për 2 orë e gjys. Do të na bie tonën dhe me te atë letësoj punën tuaj, apo jo? Tashmë edhe kancelaria Merkel edhe ajo është testuar dhe fatmirësisht ka dalë, ka rezultuar negative në këtë drejtim. Mirë, po edhe ju ka shtrua soj ati test të vjetër. E tash kem shpresë madhe që më shpejt do të arrim të diagnozat apo të testi pozitiv ose negativ edhe që pacientat të izolohen. Ashtu ka bërë edhe Korea e Jugut, me një formë ka testu të gjithë, edhe i ka fut gjithë në karantinë që kanë qenë pozitiv. Dhe shpejt e ka përkufizu, dhe më thonë, smundjen. Ata që kanë qenë smut i ka izolu edhe thjesht nuk ka më karantinë. Ose në Rusi edhe atje prezidenti Putin që ju ka thonë ata që nuk i përmon rregulla 15 shpe shkojnë 5 vjetë burg. E për këtë do të përgëzohet edhe qeveria Shqipërisë edhe qeveria Kosovës, cilët vërtet kanë reaguar shumë shpejt dhe e kanë izolu me njëherë vendin dhe thjesht pritshmëritë në Kosovë, në Shqipëri nuk janë sikurse në Itali, më thonë që arrihet dëshmëri e lartë. Unë të paktën nuk pres ashtu. Pra ju nuk jap shpresë rrezikun e lartë. Jo, rreziku po, por nuk ka vdekshmëri të lartë ashtu, se thjesht është reaguar shumë shpejt. Ashtu ka reaguar edhe Gjermania, de facto raste para të cilat kanë
rezultu pozitiv, apo në Itali, është ditë nga vjen nga ishkull një vend, është, domethënë vjen nga ishkull një vend aty i skijimit, dhe thjesht i kanë izolu gjithë ata njerëz të cilët kanë ardhur për 2 javë. Edhe thjesht e kemi vdekshmërinë shumë të ulët. De facto prej 36.500 pacientë të cilët janë të infektuar, i kemi vetëm 200 vdekje. Po, dhe a janë shtuar masat këto ditë? Patjetër. Edhe kjo është një rezultat i qeverisë gjermane, cilët kanë pru vendime bile në Bayern, atje është edhe ndaluar të dalësh në rrugë, këtu në Baden-Württemberg ku jemi në Stuttgart, de facto ke të drejtë të dalësh për të blerë në banatore apo të bësh një xhiro me familjen tënde, po nuk ke drejtë të dalësh në kopsht apo dalësh për të luajtur me familjen. Pra ka këto kufizime. Po, nga këto kufizime, po. Deshta veç një gjë më herët para folësim nga hoxha i nderuar, tregoj shumë mirë çka kemi mësuar ne për këtë virusit. Unë nga aspekti mjekësor duhet ta shpjegoj se kapitalizmi primitiv i cili ka sunduar deri tash ka marrë fund spitalet, nuk duhet të jenë më fitimpruse dhe mjekët të trajtohen ashtu siç e meritojnë, jo de facto ashtu siç jemi trajtuar deri më tani. Qeveria, unë për mendim në Kosovë, për shembull, kisha apeluar edhe te popullsia e gjerë që mos të marshojnë nga Prishtina atje dhe të ngarkojnë në qenë efektive. Për fat të keq ne nuk i kemi ato kapacitete, për shembull, që mund të shërojmë edhe ato pacientë që kanë një fazë të rëndë. Ndoshta edhe kam një apel për shkak të qeverisë të Kosovës. Në Stuttgart me rrethin janë dikon 2.400.000 banor, me kemi 15 klinika. Klinika ku punoj unë i ka 450.000 banor, mirë po jenë 1.000 shtretër. Tani i kemi ne 284 shtretër të mjekësisë intenzive. E lemo, domethënë ata të cilët kanë probleme, siç quhet me respirator, të ne de facto veç me i dhon oksigjen. Po me asnjë respirator të cilët i intubojmë dhe i trajtojmë pa vetë, domethënë në mënyrë automatike. Këtë duhet edhe qeveria jo të i centralizoj spitalet, mirë po të investojnë në vend të atyre asfalteve që na kanë marrë miliarde, të investojnë në 4-5 spitale, kështu sikur joni, dhe jo të centralizohet, domethënë Prishtina, edhe të qendrat tjera të jesin thotë. Nëse investohet 600 milion për 4-5 spitale, e cila është edhe drejt kushtetuese e cilit qytetar për shembull që t'i ofrohet shërbimi mjekësor, edhe të na detyron qeveria dhe neve që na të kthehemi atje. Edhe patjetër nëse nuk ka qeveri të korruptuar, edhe nuk na ftojnë neve të i çojmë gishtat për parti politike, do të kthehemi të gjithë. Këtu të kthejmë tash te ajo disciplinuar njerëzit. Njerëzit janë vetësuar shumë. Kanë konsiderat lartë, për shembull, ndaj asaj se çka ekspertët ju thojnë njerëzve, dhe i kanë marrë seriozisht edhe kërcënimet shtetërore, mirë po dhe kërcënimet që ju vinë nga virusi COVID-19 apo SARS-CoV-2, siç thuhet. Po. Doktor, më thuaj të prekurit, si po e përballojnë këtë gjendje? A janë të frikësuar? Jo, de facto, ata njerëz cilët kanë një formë të lehtë të sëmundjes, nuk kanë probleme të mëdha. Mirë po shumë misterioze se pse dikush sëmurë të rënd e dikush kalon më lehtë. Unë kam shpjeguar edhe në fundit ose javën e kaluar, është edhe ngarkesa virusale për ata, është apeli për gjithë popullsinë Kosovës,
se kjo ka një rol të veçantë. Mos u afroni ma afër se 2 metra, kur të shtini, të shtini në bryl, dhe de facto rrini në shtëpi. Ajo ngarkesa virusale, nëse të vjen ty prej pshtymës ose të vjen prej të shtimës, ajo të vjen direkt në gojë. Atëherë është ma problem. De facto, ata është numri i virusive ma i lartë dhe organizmi nuk ballafaqohet me gjithat numër të lartë të virusave. Po nëse vjen prej rrugëve aerogjene nga hunda, atëherë mundësitë janë më të mëdha që organizmi ta luftojë vetë atë virus. Po, problemi që doktor, na thuaj kur pritet, e tha që javën e ardhshme pritet ai piku kryesor, kur pritet që të ndalohet ky virus, që të zoglohet numri të prekurve, sipas juve si ekspert? De facto zvoglimi i numrit e presim që javën tjetër të arrihet. Mirë po, a do të përfundoj këtu është pak problematike të thuhet. Ka mundësia të që e tha hoxha më herët, që në vjesht do të vije prap. Mirë po, me të madhe është duke u punuar në terapin për të gjetur terapin. Ka studimet ndryshme për shembull që është një medikament remdesivir, që është një virus statik që kanë shëruar ebolën, që është të testu më të madhe, më thonë si në Gjermani, si në Amerike e diku tjetër, ka dhe një terapi antitrup terapi të cilicumab që zakonisht trajtohen smundje traumatike, edhe ajo është në testim. Po, dhe doktore keni hoxha, se duket e ka një pyetje për ju, po hoxha? Po, doktor, sa një optimist duke qenë ju vetë ekspert i fushës, dhe nga kapacitetet që i gjeni se shtetet e zhvillume që i kanë, si që është Gjermania, por në këtë rast Japonia, vetë shtetet e bashkuara të Amerikës, vendet e tjera, a pritet që të gjendet në afat sa më të shpejt vaksina për këtë virus? Vaksina nuk pritet të gjetë atë shpejt, se de facto do të kohë e caktuar minimum 1 vit derisa të bëhen, ose thuhet që 18 muaj prej fillimit, derisa të del vaksina, por mirë po shpresë më është që ajo të trajtohet me medikamente. Pastaj doli vaksina. Më thonë, me një kapacitet ekstrem të lartë janë duke punuar shkencëtarët, ku edhe ju kanë ofruar dhe të ardhurna materiale shumë të larta, më thonë, kushtoj sa kushtoj, veç të gjendet ai medikament. Mirë po, është problematike të thuhet se duhet testet ndryshme të bëhen, dhe nuk jam optimist që vaksina do të gjendet para 1 viti. Mirë po, jam shumë optimist që kjo terapia antivirale ti shëroj për moment në të roste e rënda, e nëse gjendet ajo terapia, atëherë kem kohë dhe ne për vaksin të apresim edhe vaksina. Po, edhe një gjë, doktor, si janë duke jetuar jetën njerëzit këtë ditë, a kanë filluar të mendojnë ndryshe për jetën, për të ardhmen? Problemi që ndronë në këtë se Gjermanët kanë jetuar dhe tash nuk kanë bjetuar s'ko ne në Kosovë, këta kanë jetuar e tash luftojnë për mbjetesë. Besoj që këta kanë probleme më të mëdha se son ne në Ballkan që jemi mësuar të mbjetojmë gjithmonë. Për ata edhe shfaqet haptazi një egoizëm primitiv i papar deri më tash. Këta kanë vuajtur në luftën e dytë botërore dhe gjithmonë e kanë pas parasysh se nuk ka ekzistuar njeri që i kanë ndihmu. As kujshi, as vlla, as secili për vetveten e vet, sikur Shqipëria mas komunizmit që vërtet ata janë mësuar veç të mbjetojnë. Dhe nëse vazhdon kështu, thuhet që kolabon komplet sistemi. 700 miliard Gjermania i ka dhënë, domethënë për me shpëtu ekonominë, por nëse vazhdon kjo punë,
edhe 2-3 muaj tjera, ka të t'i marrin të pare tjera. Edhe G20 sot ka dhënë në dispozicion për 5.000 miliard për shpëtohet ekonomia. Mirë po, de facto nëse vazhdon më shumë, ku do të merren ato lekë. Unë ta them një gjë në spitalin ku punoj unë, janë bërë 5 spitale bashkë, i kanë shkruar letër ministrit të shëndetësisë dhe i kanë thonë se nëse ti mbrana një javë nuk na mbështet neve me para, ne kapitulojmë. Po, kemi edhe Në më thonë, atë që prisht është ekonomia. E hoxha përka una shpirtërore të egon se ku na qonë këfar egoizmi e pse ka orsi këpësoj. Ka përshuar edhe diçka hoxha, po hoxha drejton edhe në këtë kamerë. Po, doktor Nasser, në rastin konkret, mjekësia, kolegët tuaj, si e shohin këtë virus? A mendohet sidomos në Gjermani kur këto fakte që ju përmendet edhe ne edhe sot i lexuam që në fakt Gjermania veç është në një fazë të kërkimit të borxhit të ndërkombëtar, e që nëse kjo i duhet Gjermanisë si një shtet shumë i fuqishëm në kuadër të BE-s, si forcë e re ekonomike edhe në nivel të globit, atëherë a mund shihet kjo në kuptim konspirativ ato që lexohen, pra ardha ose gjeneza e virusit a mund të ketë ndonjë efekt të qëllimshëm nga dikush për të gjunjëzuar ekonomikisht dikën tjetër? Unë nuk i besoj që kjo teori e konspiracionit de facto është valide, se për shembull ekzistojnë shkencëtar në Londër të cilët e kanë studiuar shumë mirë virusin dhe e njohin gjenetikën e virusit dhe ata thonë që nuk është e vërtetë. Mirë, po ka teori konspirative që jo ka orë prej atje ose ka orë prej këto. E për ata nuk e besojnë atë. Nuk e besoj atë. Mirë, po virusi është i panjohur, de facto është një virus që nuk i njohim, është misterios dhe ka një afinitet të lartë të okupojë të gjitha qelizat e shëndosha, pastaj të shpëndohet në mënyrë ekstrem të shpejtë, nga fyti në mushkëri, të okupojë edhe qelizat mushkërore dhe ato ti shkatroj komplet dhe thjesht e krijon një kollaps të mushkërisë. Më thonë afinitetin e ka shumë të lartë që nuk njihet deri më tani. Ka mundësi që ato teoritë e konspiracionit ekzistojnë, mirë, po shkencëtarët anglez pak ne kanë bërë ata një studim që nuk ekziston ajo. Në fund fare, doktor, çfarë mesazh keni? Mesazhi si për qytetarët tanë dhe ata që po i dëgjojnë kudo që transmetojnë? Mesazhi im për të gjithë ata të cilët më dëgjojnë këtë intervistë timen është që ju lutem t'i lani duart për 30 sekonda, t'i dezinfektoni ato, të rrini në shtëpi. Nëse të dilni jashtë, atëherë të mbani distancën nga 2 metra, të keni durim edhe një javë ose 2 javë, pastaj afiniteti i virusit i humb de facto, dhe ata të cilët janë të smur, ata de facto lajmërohen vetë, ata të cilët janë të shëndosh, vazhdojnë jetën tutje. Është mëse e nevojshme të kemi durim dhe të rrim në shtëpi e mos dalim pa asnjë argument. Doktor, faleminderit shumë për këtë inkuadrim, për këtë performancë në këtë emision. Kënaqësia është e imja. Faleminderit edhe juve për mundësinë. Gjithashtu. Natën e mirë, të dashur miq, patëm pra doktor Nasser Beqën, kryemjek i qendrës së testimit në Stuttgart të Gjermanisë. Ne do të rikthehemi sërish bisedës këtu në studio, por në vazhdim le të ndjekim një material i cili flet për reflektimin e COVID-19 në punë. Ndjekim së bashku. Me
shfaqjen e virusit Korona, ose të quajtur ndryshe si COVID-19 në botë, me rekomandimet e shtetit, shumë ndërmarrje dhe biznese ndërmarrin masa të jashtëzakonshme për punën dhe ecurinë e saj. Natyrisht se ritmi i punës ndryshoi në të gjitha vendet e prekura nga virusi për arsye se ju kushtuava mendje e madhe pastërtisë dhe higjienës, ndërsa më vonë u ndalua dhe puna dhe qarkullimi i njerëzve, përjashtuar policinë, shëndetësinë, punëtorët e medias, zjarrfiksit e të tjerë. Po ashtu si masë preventive ishte dhe mbajtja e distancës mes personave për t'u shmangur kontakteve me njëri tjetrin. Pati edhe shtetet të cilat punëtorëve të tyre u ka paguar muajin sikur se të ishin në punë, por me një kosto më të ulët. Punëtorët e Britanisë së Madhe, të cilët nuk mund të bënin punën e tyre si rezultati pandemisë së koronavirusit, do të kenë deri në 80% të pagave të tyre të mbuluara nga qeveria. Kështu kishte njoftuar sekretari i thesarit Rishi Sunak gjatë prezantimit të masave për të zbutur efektet nga pandemia. Qeveria do të mbështesë punëtorët duke paguar deri në 80% të pagave të tyre dhe deri në 2500 sterlina në muaj për të parandaluar kompanitë që janë duke luftuar të paguajnë pagat për të hequr dorë nga njerëzit. Ndërsa në Kinë janë 5 milion njerëz të cilët kanë humbur punën pas shpërthimit të koronavirusit gjatë 2 muajve të parë të vitit 2020. Sipas zyres kineze të statistikave, shkalla zyrtare e papunësisë u rrit në 6.2% për muajin shkurt. Ajo shënoi rritje të thellë krahasuar me vlerat prej 5.3% në muajin janar dhe 5.2% në muajin dhjetor të vitit 2019. Por si ka ndryshuar ritmi i punës së atyre të cilët janë duke punuar aktualisht në këtë kohë pandemie? Pas rekomandimit të instituteve shëndetësore që rekomandonin përdorimin e masave si qëndrimin në distancë prej të paktën 1 deri në 2 metër, përdorimi i maskave, përdorimi i dorezave, dezinfektimi dhe pastrimi i ambienteve të tjera, shumë prej punëtorëve për të mos thënë të gjithë u detyruan ligjërisht, por edhe u obliguan nga etika personale që patjetër t'u përmbaheshin këtyre masave. Si sfidë më e madhe atyre që aktualisht janë të detyruar të punojnë është edhe frika e tyre në vendet të cilet ata punojnë. Por krahas kësaj frike, fatmirësisht dhe për çudi është shtuar në masë të madhe dhe unifikimi ndërmjet kolegëve kundër një armiku të përbashkët. Në të kaluaren luftrat bëshin me armë të ndryshme, por sot ka ardhur një kohë në të cilën kolegët e unifikuar po luftojnë kundër këtij virusi duke i asistuar njëri tjetrit ndonjë dezinfektues, maskë mbrojtëse, doreza e shumë armë të tjera të cilat janë masa ose kundërpërgjigja më e mirë kundër këtij armiku. Pandemia do të na ndryshojë përgjithmonë, individualisht dhe si shoqëri. Vlerësimet flasin për 25 milion të papunë në mbar botën dhe për një Itali të ngjashme me atë të viteve 1940. Ndoshta do të lindim punë të reja, megjithatë do të kemi një perceptim tjetër për atë që është rëndësishme apo e tepërt. Por kur gjithçka të ketë mbaruar, do të jetë vendimtare që të drejtat civile të fituara ndër shekuj do të rikthehen në tërësi qytetarëve. Për shembull, COVID-19 nuk do të jetë preteksti për një mbikëqyrje masive përfundimtare, kur urgjenca e justifikon atë sot nuk do të ekzistojë më. Jemi rikthyer shikues të nderuar në këtë transmetim të drejtë për drejtë, do të vazhdojmë bisedën këtu në studio. Hoxhe, patëm doktorin i cili ishte kategorik që njerëzit të kenë kujdes të shtuar në këtë drejtim kur bëhet fjalë COVID-19. Aq më tepër kur këto porosi vijnë nga ekspertët, nga një ekspert i këtij kalibri, zoti ruhet doktorin Villasht Bereqet e shëndet të gjithëve, sidomos mjekëve që në këto ditë pra janë ata që janë në vijën e parë të frontit të quhen të luftës ndaj këtij virusi, sepse secili prej tyre do të dëshironte të ishte në shtëpi e të mos prekej nga askush, por ata janë që merren me këtë. Dhe në fakt ne për këtë edhe potencuam se edhe më herët se kjo nuk është inat i askujt dhe nuk do të bile këto thirrje ndoshta do të ishin shumë më të pranueshme kur i flasin ekspertët sesa kur flasin politikanët, edhe pse janë në krye të pushtetit që në atë rast janë qeveritar, por
thirrja atyre ndonjëherë mund të kuptohet sikur në Kosovë që patëm një farë mosmarrëveshje mes presidentit dhe kryeministrit rreth lëvizjes. Ato le të jenë mënyra se si ata do të komunikonin, por ajo që do të ishte më e mira për popullatën, për njerëzit, atë do të duhej ne ta merrnim parasysh dhe në fakt edhe mua personalisht do të më bën më të disiplinuar sigurisht kjo gjendje që sa më pak të lëvizim, sa më pak të kem kontakt me njerëzit, edhe pse nevojat e njerëzve janë të shumta, ju them kështu, ne kemi raste kur duhet të shkojmë nganjëherë të rrim me njerëz, për arsye se vërtet disa kanë edhe probleme psiqike, psikologjike me vetmin, edhe mos ta marrim ne çdo herë se çdo familje është e madhe dhe çdo familje ka anëtar të mjaftueshëm, dhe për shembull kryetari i komunës së Prishtinës ofroi ndihmë për familjet për plesht e vetmuar. Kjo në shumë fshatra, në shumë zona rurale nuk tingëllon shumë edhe e nevojshme ndoshta, por duhet të kemi kujdes se ka njerëz që janë të tillë, që nuk ka askënd afër dhe nata është e gjatë për ta. Kemi një telefonat, e cila është në pritje, mirëpresim me njëherë, pastaj mund të vazhdojmë hoxh. Po, patjetër. Për këtë çështje, alo? Jo, selam aleikum. Aleikum selam. Kam një dy pyetje. Po? Pata me vetë, hoxhën cilën vetë, u konë murtoja, edhe sa ka pas vdekun kur ka qenë murtoja. Po? Edhe që kësë mui, a ortarë për i zotit që në qanë në uë, edhe a ka të shkru me në hadithë, së në ajetët Koronit, sa njerës ka në vdek, edhe sa mund me të shkruve. E qartë. Edhe një më arrova, a është e lejume në sërgjes në njëri, për qësa i smuje, me si rrë pala. E qartë. Selam aleikum, zotit shpërblet. Aleikum selam, faleminderit për telefonatën. Po, do të vazhdoni aty, kuelat? Pra, njerëzit kanë nevojë që të jemi pra njëri tjetrit, sepse nganjëherë në kuadër të dëshirës për të qenë të shëndetshëm ata në luftën kundër COVID-19-it, mund të kemë nevojë ose mund të kanë nevojë edhe për të luftuar vetmin, mund të kenë nevojë edhe për të luftuar edhe diçka që mund t'i ngacmoj ata nga çdo fushë dhe nga çdo veprim. Pra, sido që të jetë kufizimet le të ndodhin që të kemi sa më pak prekje për kësaj sëmundje, dhe nga ajo që u kuptuan ndërmjet rreshtave të asaj që tha doktor Naseri, ishte se ne në fakt jo që nëse prekmi prej kësaj sëmundje jemi të rrezikuar që të vdesim, por mund të shkaktojmë ndonjë numër të madh të infektuarve, e që nuk kemi vend të mjaftueshëm në spitalet tona, ato që ai bëri krahasime pra me vetë Stuttgartin, një land, një krahin ta quajmë, një republikë atje, ose pjesa Stuttgart që ka 2.400.000 banor dhe sa shtretër e sa respirator kanë, edhe pse këtë dallim në respiratorëve që e bëri ishte shumë me dallim prej asaj që ne i mësuar të dëgjojmë këtu. Pra, me fjalë të tjera, nuk është qëllimi se do të vdesim, por do të marrim shtratin e dikujt që mund të jetë më i nevojshëm. Kështu që kjo do të ishte mirë, por me tekste veçantë le të ndodhin kufizimet e lëvizjeve nga shtetet e prekura në këtë rast, pra veç po ndodh kufizime ka të shumta edhe në aeroportin e Prishtinës, dhe kjo është një gjë e mirë dhe e duhur që po ndodh. Po. I përgjigjemi tani shikuesit për murtajen, pra nëse ka fjalën për murtajen vdekja e zezë që njihet ndryshe, flitet për mbi 25 milion njerëz të cilët kanë vdekur.
Po, sigurisht për këtë. Murtaja ndoshta është quajtur, nuk ja di gjenezën fjalës, por si smundje pra që vërtet ka qenë e tillë, por nuk e di vitin. Nuk e kujtoj, do thotë në cilin vit ka ndodhur. Sa i përket pyetjes së dytë, sipas asaj që po mundemi të kuptojmë nëpërmjet internetit, pra janë vitet 1665-66, pra ky është viti i Murtajës, po. Ka qenë Murtaja. Ndërkaq ky virus është paralajmëruar në hadithe, jo, nuk mund ta themi se një virus paralajmërohet në hadithe, por në hadithe kemi paralajmërime më të zgjeruara, pra kjo nuk do mend se kjo është një shenjë prej shenjave të voglave të kiametit. Shenjave të vogla të kiametit, që i bie pra kjo çoroditja e njerëzve, ky glabrimi i njerëzve, pa doktorin atë që tha në kuptimin se mjekët janë në gjendje ta bëjnë atë revolucionin e tyre, pra i kërkojnë ministrit të shëndetësisë në Gjermani atë që në fakt e meritojnë, por megjithatë njerëzit preken nga ana materiale shumë dhe interesi material e ka mbuluar interesin moral ta quaj. Hoxhallarët me tekst të veçantë, po e them hoxhallarët në këtë rrafsh të gjithë ata që quhen njerëz të fesë, të çdo besimi tjetër. Pastaj mjekët që kanë edhe mënyrat të betimit tyre, që shërbimet e tyre duhet të jenë në shërbim të popullit mbi të gjitha. Unë e di se ata kanë nevojë të jetojnë disi, por le të merren institucionet e caktuara gjese për të siguruar se si ata duhet të jetojnë, dhe është mirë që këto kategori të njerëzve, pa të cilët njerëzit nuk kanë mundësi të jetojnë, që të mos i lëmë të korriten, të mos i lëmë të kërkojnë, të lypin, që ata të arrijnë të drejtat e tyre përmjet protestave e gjërat e tjera. Ishte për mua lajm shumë i mirë nëse doktor Naseri do të kishte ndoshta bazë për këtë që thot edhe në emër të shumë kolegëve tjerë, që nëse atyre ju krijon kushtet për të punuar, ata shumë shpejt mund të kthehen në Kosovë. Pastaj të bëhet një rregullim i gjithëmbarshëm i çështjes shëndetit në vendin tonë dhe i trajtimit, pra edhe tek spitali, por mbi gjitha tek profesionalizmi, tek specializimet, jo të kemi specialistë që janë të papunë. Kjo në një mënyrë apo tjetër është thirrje që ata të largohen dhe të shkojnë në vendet të tjera, jo si Gjermania, dhe nëse janë më ulë se Kosova. Mos flasim kur atyre ju oferton një shtet si kur është Gjermania. Me fjalë tjera, do të shtrim, pra kemi nevojë për më shumë shtet, më thjesht. Jo më shumë pushtet, po më shumë shtet që njerëzit të prekin. Dhe bujar, ky është një test që kësaj here është dashur çdo politikan ta shohë veten. Pse njerëzit në vendin ton e kanë më të theksuar frikën se mund të humb buka? Pse njerëzit në këto troje akoma mbështeten në forcat vetanake? Pse një bujk akoma dëshiron që ta ketë hambarin e vet në obor e nuk i beson askujt? As rrymës që dikush mund t'ia ofroj. Pra ai dëshiron ndoshta ta ketë edhe atë mjetin e blumjes së grunit apo të misrit në mënyrë ndoshta klasike, sepse nuk i beson. Akoma ne e di se jemi popull që nuk jemi zhvillu me besueshmëri dhe mbështetje në shtet. Pushtetet që i kemi pas deri para luftës nuk kanë qenë tonat në një farë forme dhe na kanë lënë anash në një mënyrë apo tjetër. Mirë po, edhe 12 vjet pas shpalljes së pavarësisë, akoma të mos kthehet besueshmëria në institucione, kur i pari i vendit, në këtë rast kryeministri, do të bënte thirrje ose do të tregonte se ka rezerva të mjaftueshme të ushqimit. Hambaret, mullit janë të pajisur në mënyrë të mjaftueshme për të tejkaluar këtë muaj dhe atë muaj tjetër. Atë pse ne duhet të presim në radhë dhe të shkojmë të furnizojmë me miell. Kjo gjendje pra as në luftë nuk ishte e tillë. E pastaj e shfaq edhe atë glabrimin dhe gjërat të tjera që njerëzit mund t'ju dalin në shesh dhe në situata të papërshtatshme ta quaj. Po.
Çështja tjetër që përmendi shikuesi ishte a lejohet të varroset pa e larë personin i cili ka vdekur nga COVID-19? Sikur e kam dëgjuar këtë pyetje disa herë, këto net dhe janë përgjigjur shumë hoxhallar, por disa njerëz sikur e kanë përshtypjen që virusi është i gjallë tek personi i vdekur. Me thoni ju personi i vdekur sa kohë mund të qëndrojë i tillë derisa të vjen momenti për të varrosur. Kështu që mos të kenë frikë askush. As hoxhallarët ose njerëzit që merren me pastrimin e kufomave nuk kanë nevojë që të mobilizohen tej mase për të pastruar kufomën, për të larë kufomën e një të vdekuri që do të mund të ndodhte në rast hipotetik. Gjersa deri më tani kemi vetëm një të vdekur, nuk duhet të bisedohet një gjë e tillë, sepse shoqërisht nuk kemi raste të shumta të tilla. E qartë. Kemi një tjetër telefonat tani, alo? Alo? Selam aleikum, hoxha Pendet. Aleikum selam. Pasi që jemi në këtë ligjerat santit ju që jeni në emisionin drejt për drejt, si në ndihgjua si emisionet jo përshëndes. Faleminderit. Dëshiroj që sa më shpejt dëmë virus që ka marrë bardë njerëzimin, dhe pasëshërisht ka islam, edhe kam një pyetje mos valë, na si muslimanë dhe gjithsesi bota islame, jemi ka përjetojme këtë virus, mos kemi gjinore shumë të moja, që me ka quj lëmi Allah, me lave, me pague, dikush fizikisht me shëndet, dikush me luft psikike, dikush me tram që ka, dikush qëtësime familjare, e ne ka pru Allah i këtë dënime, ne e mbrana kështë të izolum, që fejtëm si karantin të izolime, valë mos jemi të logjinare se të kujse të që pa shtresa jemi mbush haram. Jemi dalë për rrugës Zotit, gjëllëshanë hu, kur gjithë bojme shahadet, palemi, shkojnë gjamia, pa marë parasysh intelektuale, hoxhallarë, doktorët, gjithë pa shkojnë, isha që është profesor doktor i fesin gjami, palë dyre shate, të nga dhe për gjamia, Allah, mos jemi mbush logjinare, mos nga kanë gërdit edhe gjamia, e ne ka që Zoti më mbyllë për vikua dhe këto, më largu nga prej tyna. E dëshiroj prej të një pyet, një përgjigje, sa ma thjesht, edhe dëshiroj që të kaloj sa ma shpejt ky virus, e të këpëjmë ato kështë që lejku e koramin e punës, e gjamiat, e shkollat, e çdo muslimon vendet e vetë. Hajde, selam aleikum. Aleikum selam, faleminderit shumë që na telefonuat. Pra, a mos është kjo për shkak të gjunaheve, thotë njerëzit gjithsa jemi edhe në kuptim të reflektimit të virusit, duke folur, njerëzit gjithmonë do të shohin nga ky prizëm që çdo gjë që na vjen, nëse është e keqe, ajo është e mirë për ne. Pse është e mirë për ne? Sepse të këqijat që ne i përjetojmë në jetën tonë, që na vinë në kuptim, mund të jenë ato nga duart tona, siç ka thënë Allahu në Kur'an, por tregimi se bima kesebet eidikum, se ato janë si rezultati i veprave të juaja, nuk do të thotë se është koha që ne këtu të paguajmë dënimet, sepse bota për të marrë shpërblimet, respektivisht dënimet, është e ahiretit, por nëse na përshpejtohet ndonjë e mirë, është myshdja e Zotit që na çon këtë tokë, po edhe nëse na përshpejtohet ndonjë e keqe, është që të lajmë ndonjë gjuna, patjetër. Mirë po, këtu muslimanët e shohin veten nga prizmi i tyre. Është e vërtetë që si botë islame, si shoqëri muslimane, edhe shqiptare në këtë rast, kemi mëkate jashtëzakonisht të mëdha, kemi të meta jashtëzakonisht të mëdha, kemi emër islam e punë fare, pak të islamit, kemi shumë kamuflim e shumë pak shpirt edhe besim. Kemi shumë dëshirë të dukemi në pamjen të jashtme, më shumë me mjekra më të gjata, ndoshta me pantallone më të shkurta, ndoshta me qasje e me tespi në dorë më tepër, e me këndim të mevludeve apo të qelimeve, e me reflektim me shkuarje në xhami, para syve të njerëzve në për kohë të caktuara, ose
ka plot që këtu mund të i fusësh këto kategori që i përmenda, por me gjithë atë që funksionon sot bota, me njerëz të shumt që i ka, nuk mund të jenë këta njerëzit më të këqij edhe nëse këto të meta i kanë. Unë më së paku do të kisha dashur që në një gjendje sikur kjo, në një pandemi që sikur folëm deri më tani, pra ka kapluar tërë botën, të ndalesh edhe të specifikosha muslimanët. Por nëse më lejohet një gjë e tillë, atër mund të themi se deri më tani muslimanët më së miri kanë kaluar këtë. Akoma nuk kemi statistika të tilla dhe sikur do të kisha thënë, do të uroja që të mos jenë ato statistika, të mos bëjmë kësi dallime, por të gjitha masat parandaluese që merren, që thuhen, ne kemi përmendur dhe ditë më herët në një emision këtu te ju, në këtë studio, se nëse ne na thuhet lani duart, ne 5 herë në ditë bujar marrim abdes, për namaz është fjala, nga 3 herë është sunet që t'i lajmë duart, në 3 herë, jo një herë. Pastaj, para dhe pas bukës, ne ushqemi dhe 3 herë tjera, dhe 6 herë në fakt, para dhe pas bukës në 3 racione. Pastaj, ne në çdo rast kemi duart e pastra. Është interesante, rasti i parë kur u lajmërua me virusin COVID-19 në Bosnjë, Hercegovinë, ishte një lajm shumë interesant që edhe ai rast ishte nga Republika Srpska. Që i bie pra muslimanët deri më tani më së paku janë prekur, edhe në nivel të shteteve, edhe në nivel të numrit të viktimave dhe të tjera. Mirë po virusi nuk pyet. Unë nuk mund të them se tash nuk ka musliman që vdesin, jo do të vdesin edhe musliman, se virusi nuk pyet. Por edhe nëse analizojmë një gjë të tillë, shihet se abdesi, gusli dhe gjërat e tjera që muslimanët e kanë për ditëshmëri janë shumë më të mëdha se sa të tjera që mund t'i kemi si lëshime, mëkate e kështu me radhë. Megjithatë, unë e di se shumë njerëz këtë preokupime kanë se a ju mërzitëm Allahu që ai na ndaloi xhamit. Në fakt Allahu nuk na ndaloi xhamit. Nëse do të kishte diçka që bën të kishte përjashtim, do të ishin të vetmet xhamit ndoshta. Por megjithatë, nëse është apel mbar botror i gjithë mjekëve dhe jo vetëm i mjekëve të konfeksioneve të tjera me besime të tjera, po edhe të atyre që janë musliman, të gjithë e thonë të njëjtën se është koha që ne të rrim sa më të vetmuar dhe sa më të izoluar, sa më pak njerëz që në një mënyrë të mos marrim virus nga dikush, e nëse e kemi të mos ja japim dikujt. Pra thjesht kjo është apeli dhe të gjitha muftinit në nivel bote kanë marrë po të njëjtën vendim, kështu që Allahu nuk do t'i lejë xhamit e zbrasta. Këto binduni, kjo shumë shpejt do të zhbllokohet inshallah. Po. Dhe më duket se sërish e kemi në lidhje të drejt për drejt profesorin Milazim Krasniqi. Profesor, po dëgjojmë? Po, me të asat lidhje me ju bujar. Faleminderit shumë. Atëherë profesor, do doja t'ju pyes për aspektin e humanitetit gjatë këtyre ditëve. Si e keni parë ju? Si e komentoni? Me thonë të vërtetën, puna e parë që duhet theksuar në këtë kontekst, padyshim është puna humane që bëjnë mjekët dhe infermierët në spitale dhe në ambulanca ku ballafaqohen me sëmurët e infektuarit. Dhe unë jam i bindur që ne kena ndërtu një narracion shumë negativ për mjekësinë në Kosovë në të kaluarën, edhe kjo është një rast për të pa që megjithatë shëndetësia duhet të ketë më shumë për kujdesje, më shumë financime, më shumë për krahje, sepse kur vjen puna që thuhet stani pani, aty duhet të mbështetemi. Pra ka qenë një periudhë që njerëzit e kanë marrë me kollajllëk këtë punë, me idenë se shkojnë në Shkup, shkojnë në Stamboll për mjekim, po ja që kur vjen puna kështu, atëherë duhet kesh spitalet e tua, duhet kesh furnizimet e tua dhe personelin. Mendoj që është një tregim shumë i mirë puna që kanë bërë, që po bëjnë mirë dhe infermierët. Një
breng që kam seriozisht është se çfarë po ndodh me familjet e varfra, me familjet në nevojë, këto ditë ku është si më thënë, kufizu shumë qarkullimi dhe kur mundësitë për të dhënë sadaka, për të dhënë bamirësi, na janë kufizu të gjithëve. Nuk dëshiroj të më thënë seriozisht protagonizëm, po e kam premtu për shembull për një ndihmë për një familje jetimësh, lavdim gashit para 2 javë gati u bon, dhe ende nuk kam rri me realizu premtimin, pra obligimin që kam marrë për atë familje, sepse thjesht nuk po ka mundësi të qarkullimit. Jam i bindur që shumë njerëz në këtë situatë janë të gatshëm të ndihmojnë, por Halil Kastrati me ekipin e vet, ai për një me po bën punë të shkëlqyeshme edhe në këto ditë, sigurisht edhe shoqata tjera, po supozoj që përmenda dhe lavdimin edhe të tjerë, janë në teren për ky mekanizmi për t'i gjetur bamirësit edhe për ta shtri, është tash shumë e nevojë sepse boja s'duhet me harru. Familjet e varfra nuk kanë rezerva, nuk kanë para shtesë, kështu që atyre ju harxhohen shumë shpejt ushqimet dhe nëse kjo vazhdon do të bëhet dramatike çështja atyre. Por këtë herë kishin një përkrahje nga qeveria, ata cilët jetojnë me asistencë sociale morën dyfishin e asaj që marrin çdo muaj. Shqyr zotit, kjo është gjë shumë e mirë dhe duhet vazhdoj. Unë po besoj që tash duhet ndihmohet edhe sektori privat, sepse është jashtëzakonisht shumë i goditur. Keni parasysh që shumica e bizneseve në Kosovë janë biznese të vogla dhe ato nëse rrini kohë shumë gjatë të mbyllura pa gjeneru të ardhuna, ato thjesht shkojnë drejt falimentimit dhe në atë rast rritet papunësia, rriten problemet e mëdha sociale, prandaj qeveria duhet të bëjë diçka në këtë drejtim. Mbram dëgjova diskutimet në qeverinë e Tiranës, planifikonin të merrnin huo 300 dhe 400 milion euro për kredi në fakt, për të përballu pasojat sociale që do të ngeten nga mbyllja e bizneseve. Pra unë mësoj që dhe qeveria duhet të hartoj urgjent një program të tillë i cili përballon edhe ndihmën ndaj familjeve nevojë, por edhe ndaj bizneseve të vogla dhe sidomos bizneseve private në përgjithësi, po në veçantë bizneseve të vogla, të cilat nuk kanë mundësi të gjenerimit të ardhurave. Po, dhe profesor, sigurisht që këto ditë janë marrë disa masa për të parandaluar depërtimin e këtij virusi tek qytetarët, dhe ndër të tjera është e rekomandueshme që qytetarët tanë të lexojnë sa më shumë, por ju si mendoni, sa lexojnë populli, shoqëria jonë? Populli jonë nuk lexon hiç, bujar, populli jonë është ndër popullit të analfabet funksional, popull që me shumicë absolute i din gjermat, po janë në gjendje me nxjerr kuptime. Këta kam me dhimbje, por e tham në bazë të përvojës gjatë që kam të punës në teren, punës me njerëz, ne kemi një sistem arsimor i cili nuk motivon për lexim, ne rezultatet e PISA-s kanë tregu paaftësinë për të pas gjykim kritik, pra shkollat janë shumë të dobta, shumë demotivuese, familjet në shumë aspekte deri tash po kanë qenë të prekupuara me gjallimin, me ekzistencën dhe më pak të fokusuar në edukimin e fëmijëve, dërsa nëse nuk krijohet pasioni, dëshira, dashuria leximit në fëmijëri, ajo manena nuk formohet. Unë jam i bindur, po të shikoni parametrat e librave, tirazheve të librave, po të shikoni, si më thonë, interesimin për ngjarje kulturore, siç janë premiera teatri, kështu me radhë, kjo është vend që ka përjetuar një shkretim kulturor, është vend i dekulturuar, për shkak se mas luftës prioritete kanë qenë ringritja ekonomike, sociale, kultura është lënë edhe arsimi totalisht anësh, kështu që na kena gjenerata të tëra të analfabetëve funksional, cilët jam i bindur që edhe po të lexojnë vështirë kuptojnë. Megjithatë, ndoshta ky është një rast i mirë që edhe ata të provojnë të kthehen kësaj vlere të madhe të
cilën Zoti na ka dhuru pra leximit, të fillojnë, si më thonë, të lidhen me leximin, sepse prej tij buron dituria. Po. Nuk e dim nëse e kemi në lidhje ende apo u shkëput telefonata, regjia? Si duket u shkëput telefonata, kërkon ndjes për këtë ndërprerje, si të qoftë e falenderojmë profesorin për këtë inkuadrim, për këtë përmbledhje që na e bëri. Atëra, Hoxh, do të vazhdojmë bisedën edhe pak minuta, apo më duket e kemi sërish profesorin? Po, profesor? Po, provojmë ta inkuadrojmë sërish? Po, profesor. Besoj që të fjalia e fundit duke u përfunduar, shpresoj. Po, a do të shtoni edhe diçka në Jo, mendoj që apeli im është permanent, jo vetëm në kohën e pandemisë. Apeli im është permanent që njerëzit për një moment duhet të lexojnë, duhet të studiojnë, duhet të debatojnë, duhet të reflektojnë, të meditojnë, sepse në fund këto janë urdhrat e Zotit, nuk i kemi shpik na, këto janë urdhrat e Zotit. Zoti na ka dhënë mendjen, arsyen dhe prej nesh kërkon që ta shfrytëzojmë për të zbuluar të bukurat shenjat e Zotit në natyrë, për të zbuluar, si më thonë, edhe të vlerat tona, të shpirtit tonë, vlerat e raporteve sociale, familjare, dhe këto mas miri zbulohen përmes leximit, studimit e jo vetëm përmes asaj që quhet njohja intuitive, që është njohje programuar, po është njohje elementare, ndërsa kjo njohja që vjen prej studimit është më e strukturuar, më e thellë, është më domethënëse, prodhon kuptime më shumë dhe rrjedhimisht edhe krijon mundësi për të zgjidhur problemet më lehtë, më shpejt. Po, edhe një çështje do doja, profesor, kur flasim për COVID-19, përmendet më herët post-covidizmin, dëgjojmë njerëzit ta zëmë në fushën e sportit, në fushën e futbollit, kur thonë se jetojmë në epokën e Mesit dhe Ronaldos e kështu me radhë. Ju si ndiheni, apo ta themi kështu, a ndiheni krenar, me që nuk ndodh shpesh një epokë e re, nëse mund ta quajmë, a ndiheni krenar që jeni në një kohë të tillë dhe po e përjetoni një ndrim të botës, nëse mund ta quajmë kështu? Po epokat faktikisht kanë ndodhur me ndryshime, ndodhin me trembite të mëdha, ose kanë ndodhur me shpallje hyjnore, ose kanë ndodhur me revolucione industriale, ose me revolucione politike, ose me luftra shkatërore. Pra janë forma të ndryshme. Kjo është njëra nga një formë që në të vërtetë ka një histori të njohur, sepse pandemitë dhe epidemitë e ndryshme kanë shkaktuar në periudha ndryshme historike humbje të jashtëzakonshme demografike në historinë e njerëzimit. Fjala vjen gripi spanjoll para 100 vjetëve, dikon ka llogaritët që kanë vdekur nga gripi spanjoll 30 deri në 50 milion njerëz. Pra kanë vdekur më shumë se nga 2 luftat botërore. Pra kjo epidemie tashme nuk e ka numrin e madh të viktimave si këto epidemi, por është e shtrirë në tërë botën. Lija e tjerë, por ka një ndryshim spektakular në mënyrën e menaxhimit, në mënyrën e reagimit. Dhe kjo po dëshmon edhe diçka që është shqetësuese, që shtetet e fuqishme, shtetet liberale nuk kanë kriju kapacitete, mekanizma për mbrojtje shëndetësore në situata të epidemive. Për shembull, ka kollapsu sistemi mjekësor në Itali, po kollapson në Spanjë, Gjermania është para provave të tjera jashtëzakonshme. Amerika sot për shembull ka 10.000 raste të reja të infektuara. Pra janë shtetet liberale që më shumë janë shndruar në serviset korporatave, që janë serviset të popullit, dhe gjitha këto jam i bindur që do t'i nënshtrohen një analize për të pa defektet edhe disfunksionin e këtij mekanizmi, dhe kjo mund të çon te mendimi që do të jetë një periudhë që do të quhet post-covidizëm, për shkakun e thjeshtë se do të moten me këto përvoja të hidhura dhe do të ketë logjikisht përpjekje për të gjetë zgjidhje për krizat e ardhshme
në mënyrë që të mos kollapsojnë shtetet apo sistemet siç kanë kollapsuar me rastin e Covid-19. Po, dhe jeni optimist që shumë shpejt do të kalohet kjo situatë apo jo? Nuk jam prognozues, unë po llogaris që kjo do të kaloj me një proces kur ta vënd veten. Siç po shihet mekanizmat shëndetësor nuk janë të aftë për ta ndalë, sepse as nuk ka vakcinë, as nuk ka në një mbrojtje, përveç kjo mbrojtje që është me mbyll shpejt, që kjo në fakt është mbrojtje natyrale, kjo nuk është mbrojtje shëndetësore, nuk është mbrojtje e një mekanizmi planifikuar shtetëror. Pra, kriza, pandemia, po shpresojmë me ndihmën e Zotit në instancë fundit që do të kaloj, se cilat do të jenë pasojat e saj për njerëzit, për si më thonë shoqëritë, për shtetet, kilometrat që të analizohet më vonë, por sigurisht që kjo nuk do të vazhdoj gjithmonë, sigurisht se asnjë epidemi dhe pandemi nuk vazhdon ashtu, por e sigurt është që ajo që mbetet është që shtetet dhe qytetrimet kanë qenë tërësisht të papërgatitura për këtë pandemi. Po, profesor, faleminderit shumë edhe për këtë inkuadrim. Ishte kënaqësi edhe për mua në këto ditë krizës, unë gjithmonë po zakonisht këto ditë krizës edhe më shumë e shikoj PIS TV-n dhe disa herë më rekomandon në Facebook miqve të mi që për koncentrim, për qetësim të shpirtit ta shohim pak më shumë PIS TV. Faleminderit shumë, profesor. Shëndet mira. Gjithashtu. Pra patëm sërish profesorin Milazim. Hoqë, do doja të ndaleshim edhe pak dhe shkurtimisht tek pjesa e izolimit dhe reflektimit. Ka po qanë ky izolim i njerëzve sipas jush? Natyrshëm që edhe vetë izolimi e don një parapërgatitje që të merr orientimin e duhur dhe të dalim me rezultatet e duhura. Nëse njerëzit nuk janë të parapërgatitur për një gjë të tillë, atëherë nuk do të thotë që izolimi sjell të mira. Një dietar i madh i famshëm islam është që kur ishte burgosur, i kishin thënë se për shkaqet politike mund të quhet, domethënë për qëndrimet e tij, fetare natyrshëm që po burgose ai kishte thënë nuk ka gjë të keqe. Nëse mua më lirojnë, unë do të bëj punën time që e kam bërë. Pra i famshëm në shkencë shumë. Nëse mua më vrasin, pra burg me dënim me vdekje, atëherë do të regjistrohen prej shahidëve, sikur të luftoja. Nëse më burgosin, do të kem rastin të vetmohem me Allahun në ibadet. Nuk janë të gjithë njerëzit të përgatitur për këtë të fundit, ta quaj dhe që ndonjë rast vetmin ta konsiderojnë si një dhuratë. Izolimin ta konsiderojnë si një dhuratë. Unë e pritja prej profesorit një përgjigje të tillë që në pyetjen e parë, kur pyetet se nga ajo që e njohim edhe personalisht, angazhimet e tij bëjnë që është fat i mirë që të ketë thirrje që ai të mos dalë prej shtëpisë, dhe njerëzit intelektual në përgjithësi pra kanë elan për të kaluar shumë orë brenda shtëpisë sepse kanë mungesë ta quaj, kanë nevojë në gjuhën fetare ta bëjnë kaza atë daljen e shumë që e kanë në terren dhe jashtë shtëpisë, të kalojnë edhe me familje aq më tepër ata që sadopak kanë një bibliotekë të vogël personale, e mos lasim disa të tjerë që ne plot jemi ata që kemi vendosur shenjën nëpër libra se kur t'i kthehemi dhe në çfarë çasti ta lexojmë atë, e shpesh nuk e gjejmë atë kohë dhe ja këto ditë janë më të volitshme. Po ashtu edhe në fushën e ibadetit dhe të adhurimit, në fushën e agjerimit, në fushën e namazit të natës, ta them të leximit të Kuranit, dëgjimit të Kuranit që janë shumë më të mira. Mirë po ka njerëz që thash edhe një herë, vetmia ta i prish, vetmia se nuk e njohin Allahun, nuk e shijojnë ëmbëlsinë e sejdës dhe atë nuk mund ta mësojnë atë ditë kur ata ju bie të vetmohen. Andaj ata këtë ditë më shumë se kur kanë nevojë për mësime, për udhëzime se si të kalohet vetmia, që ata në fakt ta mbajnë në mend për së miri vetmin pastaj.
që do të mund të dilshin më të vërtet me rezultate jashtëzakonisht të suksesshme. Hoxh, ne kemi edhe shumë çfarë për të diskutuar, mirë po erdhëm në fund të emisionit. Faleminderit që ishit përgjatë këtyre orëve me ne. Faleminderit edhe për juve, për këtë organizim, për këto përgatitje, por edhe këta mysafirë në fakt që e begatuan shumë këtë emision. Ishte kënaqësi që të jem me ju dhe me shikues tuaj dhe në mesin e këtyre mysafirëve patjetër. Faleminderit edhe një herë, të dashur miq. Kjo ishte e tëra sa i përket emisionit të sotëm special. Faleminderit që na ndoqët. Mirë takofshim emisioneve të tjera.